Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini sërish në A2 në Dita Jonë në një tjetër takim së bashku. Unë jam Alona Minga. Unë jam Blendi Salaj, mirë se keni ardhur në program. Sot është e mërkur, data është 13 shkurt. Sot në program kemi disa tema të ftuar, gjithçka do të jetë interesante. Shpresojmë që ndërsa zgjoni sot mëngjes, ne t'ju shoqërojmë për të bërë gati për ditët tuaja. E pra do të kemi informacione, do të kemi të ftuar, do të kemi lidhje të drejtë për drejta, gjithçka këtu në Dita Jonë si çdo ditë nga ora 7 deri në orën 8:45. Por po ju prezantojmë shkurtimisht se për çfarë do të flasim sot, cilat janë temat që do diskutojmë me të ftuar dhe me gazetarët. Pushimet e padrejta nga puna do të kushtojnë rreth 13 presje 4 milion euro shqiptarëve dhe buxhetit të shtetit për vitin 2018. Vetëm vitin e kaluar, shteti kreu mbi 2700 pagesa për dëmshpërblyer ata që sipas gjykatave janë larguar padrejtisht nga puna. Për të folur për këto fatura të larta që institucionet paguajnë për heqjen nga puna, ne kemi sot në studio Angelo Harunin, gazetari ekonomist në A2. Do të qëndrojmë në temën e ekonomisë sot për të folur edhe për çështjen e edukatës financiare apo mungesës së saj. A dim të buxhetojmë si duhet, të investojmë apo të kursejmë? Cilat janë disa nga gjërat bazë që duhet të dimë rreth menaxhimit të të ardhurave tona? Eksperti i tregjeve financiare Violdi Danaj do të na ndihmojë të fillohemi në këtë temë sot në Dita Jonë. Sot gjithashtu ju sjellim të tjerë shembuj të rinjve që kanë arritur të vetpunësohen përmes nismave sipërmarrëse. 3 vajza do na tregojnë sot për përvojat e tyre në nisjet e bizneseve të reja, ato janë Nerada, Vitjola dhe Kristinka. Pra këto dhe të tjera në emisionin tonë, si shikoni, do t'jemi paksa një segment të gjatë për sa takon edhe fushës e ekonomisë. Ekonomisë, po. Menduam të trajtojmë thellësisht këtë temë sot në emisionin tonë, me të ftuar dhe me gazetarët tanë. Absolutisht. Por të ngelemi paksa të kthejmë kokën pas në datën. Po. Të shikojmë pra se çfarë ka ndodhur pikërisht në këtë datë, në 13 shkurt në vite, dhe do të shkojmë në vitin 1633. Në një ditë si kjo, filozofi dhe astronomi, matematikani italian Galileo Galilei mbërriti në Rom për të përballur me inkuzicionin dhe akuzat e herezisë për shkak se kishte mbështetur teorinë e Kopernikut që thoshte se toka rrotullohet rreth diellit. Në prill Galileo pranoi të shpallej fajtor për një akuzë më të lehtë dhe u dënua me arrest shtëpie duke u ngujuar në një vilë pranë Firenzes deri në Saptiq. 1832 ishte viti kur në Londër u regjistrua rasti i parë i kolerës. Kjo mbra mua, kolege, si ngjarje. Kjo ngjarje mirë. E shkurtër dhe e shpejtë. Se vuajti mund të qenë gjatë. Vërtet. Mirë, shkojmë në vitin 1867, në këtë datë në Vjenë interpretohet për herë të parë valsi Danubi Blu, kompozuar nga Johann Strauss. Thomas Edison, zonë zotri, në vitin 1880, vuri re për herë të parë atë që u quajt më vonë efekti Edison. Efekti i vënë re nga shkencëtari ishte se si në vakum elektronet lëvizin nga elementet më të nxehtë drejt atyre më të ftohtë. Dhe kjo pasaj ka sigurisht implikime për sa i përket ndriçimit të llampave dhe këtyre gjërave. Do të shkojmë në vitin 1935 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Cleveland kryhet operacioni i parë në Shtetet e Bashkuara për lehtësimin e angina pectoris, ose më saktë bllokimi i gjoksit për shkak të ishemisë së muskulit të zemrës, si pasojë e bllokimit ose spazmave të arterieve koronare që furnizojnë zemrën me gjak. Termi rrjedh nga latinishtja angina ngjecje dhe pectus gjoks. Ngjecje gjoksit. Me sa duket, pra është për herë të parë që shkruhet kjo ndërhyrje dhe është e rëndësishme sepse pastaj natyrisht ka ndihmuar shumë njerëzim në shumë probleme të kësaj natyre. Absolutisht. Mbrëmjen e 13 shkurtit, qindra në 45 bëhet fjalë, qindra avion luftarak britanik të ngarkuar me bomba dhe eksploziv të fuqishëm sulmuan qytetin e Dresdenit, i cili ndodhet në Gjermaninë Lindore. Dresdeni nuk ishte as qendër industriale dhe as vend prodhimi për armaturën e luftës, ndaj nuk ishte sulmuar deri më atëherë nga aleatët. Por, në datën 15 shkurt, qyteti ishte shkatruar pothuajse plotësisht nga bombardimet dhe kishte një numër të madh viktimash, të cilët nuk u përcaktuan kurrë, por ishin nga 35.000 deri në 135.000 civilë. Do të shkojmë në vitin 1974, pikërisht në këtë datë, pra në 13 shkurt, Aleksandr Solzhenitsyn arrestohet dhe të nesërmen dëbohet nga Bashkimi Sovjetik për në Frankfurt të Gjermanisë Perëndimore dhe i hiqet shtetësia sovjetike. KGB-ja i kishte gjetur dorëshkrimin e pjesës së parë të arshipelagut Gulag. Atasheu ushtarak amerikan në Moskë, William Odom, arriti të nxjerrë fshehurazi një pjesë të madhe të dorëshkrimeve të Solzhenitsynit dhe ky më pas e nderoi rolin e Adomit në librin Aleatët e padukshëm. Solzhenitsyn. Solzhenitsyn. Të saktë në
në aksentin rus. Konsoliduar. Shkëshyshëm, kemi edhe disa ditëlindje për këtë datë, për të 13 shkurtit. 1673 është njëra e hershme, lindi Jean-Baptiste Pekin, i njohur ndryshe edhe si Molieri, dramaturg, aktor dhe poet francez, i cili njihet si njëri ndër shkrimtarët më të mëdhenj të letrave franceze. Po, do të kemi dhe një tjetër ditëlindje. Në 1900 lindi në Izmir të Turqisë poeti grek Georgios Seferis, fituesi i çmimit Nobel. Seferis ishte njëri ndër njerëzit më të shuar të letrave greke në shekullin e 20. Në fakt do të ishte shituar Jorgo mbase për ata që e njohin më mirë gjuhën greke. Në rregull, këto ishin disa nga ngjarjet, kishte pak në fakt nga Shqipëria. Solzhenitsin, da. Është aty që e forcën shumë. Pra, sot kemi pyetje. Kemi pyetje. Dhe pyetja është? Pyetja është një pyetje që na ri në kokë të gjithëve. Ti si e ke marrëdhënien me paran? Unë e kam të mirë. Ajo vrapon, unë e ndjek. Marrëdhënia me paran e vështirë. E komplikuar, le të themi, si ishte në Facebook dikur, it's complicated. Po, pra marrëdhënia e komplikuar, ke të drejtë. E kështu e kanë të gjithë në fakt. Por ne duam të dim pikërisht edhe marrëdhënien tuaj që keni me paran. Prandaj edhe kjo është arsyeja që kemi hedhur këtë pyetje në Facebook, në faqen e A2CNN, pra marrëdhënia me paran, vetëm shpenzoni apo arrini të kurseni? Natyrisht, po tani s'është kështu, le të themi, a priori deri diku themi të tërë që nuk kemi, po ç'është që nuk kemi, por lajmet tregojnë që kursimet e shqiptarëve kanë arritur maksimumin në euro, duke arritur shumën e 4 miliard eurove kursime në bankat e ndryshme. Dikush i ka ato para, sot do të gjejmë se kush në do ta gjejmë sot se kush i ka këto para. Po. Pyetja për ju është pra se si i menaxhoni paratë tuaja. Arrini pra që të kurseni diçka apo gjithçka ikën. Ka njerëz janë në borxhe, po themi që asu del, por natyrisht ka edhe nga ata që arrin të kursejnë dhe kanë përshtypjen që shqiptarët ose më mirë gratë shqiptare din të ekonomizojnë. Unë njoh dikë tjetër në fakt, i cili ka një marrëdhënie shumë të mirë me paran dhe më kanë thënë që është edhe bamirës. Jo, do ta një fjalë, por që nuk e di sa është. Sa është e përshtatshme për ekran, por do të thënë që Dita kurse ta menaxhoj mirë paran. Është Erion Dushi, kush mund të jetë tjetër? Erion mirëmëngjes. Lum ajo vajzë Erion, kur të vikohet. Kur të jo, faktikisht kursej, përderisa mi paguani ju kafet, normalisht kursej. Mirë, në rregull. Kemi parasysh që do të thotë që kafe do të jami përsëri në sot, kështu që u kuptua kjo. Atëherë do ja kalojmë linjën redakcisë së lajmeve dhe kolegut Erion Dushi për informacione. Faleminderit. Zonja dhe zotërinj, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Aleatët e demokratëve presin që të firmosin para protestës së 16 shkurtit platformën e bashkëpunimit, e cila institucionalizon koalicionin opozitar në zgjedhjet e ardhshme. Krye republikani Fatmir Mediu, kreu i PDK Nard Ndoka dhe ai LZHK Dashamir Shehi e mirëpresin marrëveshjen që tenton të krijojë kushte për zgjedhje dhe reformën zgjedhore, por tek ndryshimet në kodin zgjedhor, kërkesa ndaj kryedemokratit Basha është e njëjtë. Lista të hapura zgjedhore. Platforma pritet të nënshkruhet nga Partia Demokratike edhe me partitë të tjera që janë jashtë parlamentit. Arben Froku nuk do të ekstradohet në Shqipëri. Ky ka qenë vendimi i gjykatës apelit të drejtave të njeriut në Hag. Këtë konfirmon avokati i tij. Froku është dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata e apelit për vrasjen e komisar Dritan Lamajt në vitin 2013. Ai u arrestua fillimisht në Greqi vetëm pak kohë pas ngjarjes, por gjykata e krimeve të rënda e shpalli të pafajshëm dhe pas këtij vendimi ai u largua nga Shqipëria, por apeli e dënoi me burgim të përjetshëm. Arben Froku qëndroi në Holland, ku u arrestua me dokumenta të falsifikuara greke dhe rekursi i bërë nga avokatët e tij nuk u pranua nga gjykata e krimeve të rënda, duke lënë në fuqi vendimin. Gardisti Alketa Rapaj që vrau mëngjesin e dieshëm bashkëshorten e tij pas arrestimit u tha hetuesve se ishte martuar prej 10 vitesh me Ervilma Seferajn, por kohët e fundit kishte dyshime të forta se e shoqja e tradhtonte. Xhelozia kishte arritur në pikën që gardisti i shenjonte sendet brenda shtëpisë dhe kur kthehej nga puna i kontrollonte nëse kishin lëvizur. Nga pyetjet që i bëra, tha ai, ajo nuk më jepte version të saktë dhe të qëndrueshëm, më vjen keq për vajzën 3 vjeçare. Shqipëria është një nga vendet që grumbullon më shumë taksa për mjedisin në Europë, rreth 12.92% të totalit të ardhurave tatimore, që nënkupton dyfishin e peshës së saj në Bashkimin Evropian. Të vetmit që i afrohen këtij niveli janë vendet e Evropës lindore, por pavarësisht kësaj shumë, vendi ynë shpenzon shumë më pak se të gjithë për mbrojtjen e mjedisit. Kjo rezulton nga të dhënat e Institutit Evropian të Statistikave.
Një gjykatë federale në New York e shpalli fajtor drejtuesin famkeq të kartelit të Sinaloa Joaquin El Chapo Guzman për 10 akuza për trafikim droge. Kjo nënkupton që ai mund të dënohet me burgim të përjetshëm. El Chapo është një nga personazhet kryesore të luftës mes karteleve të drogës në Meksik. Trafikanti famkeq u ekstradua në Shtetet e Bashkuara në vitin 2017. Ai u arratis 2 herë nga burgu në Meksik. Në gjyqin kundër tij në Shtetet e Bashkuara morën pjesë mbi 50 dëshmitarë. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Faleminderit Erion, do takohemi natyrisht gjatë ditës dhe herë të tjera për të marrë të tjera informacione. Faleminderit. Qëndrojmë tani tek informacioni më rëndësishëm i ditës që është moti. Duhet të dini që është ftohtë jashtë. Mos u gënjeni nga fakti që nuk që është kohë me diell, por është ftohtë dhe madje frynte dhe erë në mëngjes. Me thënë drejtë është më ftohtë sepse duket më bukur se sa është në temperaturë. Kështu që do të marrim vesh detajet tani me Tanja Porjan e cila do të na jap çdo informacion për sa i përket motit sot mbi territorin e vendit tonë dhe sigurisht në Kosovë. Mirëmëngjes, ne dim në fakt që sot do ishte më ftohtë, megjithatë për nesër që prisim një rënje, nesër nuk ka rënje, kështu që të vijojmë me informacionin e motit sot. Shqipëria sot mbetet e gjitha në kushtet e motit të kthjellët, në pjesën më të madhe të territorit, përjashtuar vetëm orët e para të ditës, pra aktualisht dhe deri nga ora 10-11, ekstremi veri lindor, ku mund të ketë vranësira të izoluara dhe rreshje të pakta dëbore, ndërsa pjesa tjetër e Shqipërisë do të jetë në kushtet e motit të kthjellët, por shumë të ftohtë. I ftohtë është ndjer që mbrëm pas dite, kjo për shkak të erës që nga veri perëndimi është bërë veri lindore dhe sot gjatë gjithë ditës era do të fryjë veri lindore, kjo e bën që të vi direkt nga verilindja e kontinentit dhe sjell ndjehet është edhe më fort, por ndjehet akoma dhe më shumë i ftohti dhe sa më e lartë është shpejtësia e erës, aq më shumë, do të thonë artificialisht rritet ndjesia e të ftohtit. Në lëkurë po, se ndjen më ftohtë për shkak. Patjetër. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rënjë me 3 gradë të temperaturave në mëngjesin e sotëm, vlerat më të ulta janë shënuar -6 në verilindje, ndërkohë vetëm -4 në juglindje, pasi nuk është ndjer ende shumë i ftohti në jug, do të ndjehet në ditët e ardhshme ku do zbresim edhe në juglindje me -6, -7. Pjesa më e madhe e ulërisirës, pra duke nisur nga Shkodra, Tirana, Elbasani, Lushnja, këto zona kanë shënuar nga -1 në 3 gradë mëngjesin e sotëm, zonat bregdetare variojnë nga 2 gradë në Velipoj dhe deri në 5 gradë në Vlorë, megjithatë në mesditë, megjithëse do kemi prezencë dhe dominim të kthjellëve, temperaturat nuk ngjiten më shumë se sa 11 apo 12 gradë Celsius. Ky është informacioni për territorin e Shqipërisë për ditën e sotme. Faleminderit për gjithë informacion. Ne tani do t'ju japim pak informacione edhe lidhur me sa përket trafikut sot në mëngjes. Trafiku natyrisht shumë i rëndësishëm për gjithë që janë për të shkuar në punë. Shikojmë pak hartën e kryeqytetit në këto momente për të dalluar atje se cilat janë zonat problematike. Shumë të gjelbërt ende, sepse është ende herët. Lëvizja është e vërtet, kështu që shikojmë që rrugët janë akoma të lirshme dhe mundur për të qarkulluar dhe le të sqarojmë për teleshikuesit që ato pikat e pra shenjat e kuqe tregojnë nëse trafiku është i ngarkuar, pasi shikoni ka më tepër vizime jeshile që do të thotë që ende mund të lëvizet lirshëm për momentin. Ka pak ngarkesë tek rreth rrotullimi i ashtu quajtur i Shqiponjës, që nuk ndodhet më atje. Për momentin disa nga rrugët që zbresin nga Alidemi drejt qendrës Tiranës, Zonazës ka disa ngarkesa, por në përgjithësi të gjitha rrugët janë të kalueshme. Tani që flasim në mëngjes, ende nuk është bërë trafiku i solidifikuar aty edhe i ngjetë. Është akoma erët, është ora 7:14 minuta, kështu që ende nuk kanë filluar lëvizjen. Ja dhe këto imazhe që vinë nga disa prej kryqëzimeve kryesore në kryeqytet, përditësohen çdo 30 sekonda me foto atje, në që ju të shikoni pra se si është situata tani që flasim. E vërtet, pra kjo është pak a shumë edhe lëvizja nëpër Tiranë dhe në pikat më të nxehta, apo që zakonisht edhe trafiku është më problematik, por që siç e pam dhe siç edhe e patë edhe në art vet, pra është akoma jemi në një lëvizje normale të qetë. Do të jetim një sy edhe më vonë. Po, patjetër. Ne shkojmë edhe një herë pak më vonë për të parë se si është ajo, në mënyrë që ju të shkoni të zgjidhni rrugën e dur për punë sot mëngjes, që të arrini aty sa më shpejt. Tani edhe disa informacione nga sporti. Po, do të lidhemi sërish me studion e lajmeve, atje kemi Kristin. Kris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Mirëmëngjesit gjithëve, miq të A2CNN dhe Dita Jonë, do të flasim padyshim për lajmet sportive. Janë luajtur dje ndeshjet e para të UEFA Champions League. Spektakël në Old Trafford me Paris Saint-Germain që mundi 2-0 Manchester United në shtëpi. Edhe pse pa ndihmën e Edison Cavanit apo Neymar, francezët janë me një këmbë në çerek finalet e Champions League, pasi për fitoren menduan mbrojtësi Kim Mbappé dhe ylli i sulmit Kylian Mbappé. Manchester vuajti në krimin e aksioneve si dhe tregoi shenja nervozizmi, sikurse ishte dalja me karton të kuq të Paul Pogba në fund të takimit. Tashmë për kualifikimin Solskjaer do duhet hedh syt vetëm nga mrekullia. Në ndeshjen tjetër të mbrëmjes, Roma mundi 2-1 Porto në Olimpico. Italianët ju falën këmbëve të talentit 19 vjeçar Zaniolo, i cili tregoi se performanca në kampionat nuk është rastësi, duke shënuar të 2 golat e fitores. Për goli i Adrian në minutën e 79 legji diçka të hapur për Porton, që në ndeshjen e kthimit, pasi portugezët edhe me një fitore minimale mund të prekin kualifikimin. Ndërkohë sot Champions do të vijojë me 2 sfidat e radhës. Tottenham Dortmund do të pritet me mjaft interes. Dy skuadra që kanë thuajse të njëjtin nivel dhe kampionatet respektive kanë arritur rezultate fantastike. Spurs mbyllën fazën e grupeve në vendin e dytë, ndërsa verdhezinte Dortmund ishin fituesit e grupit A. Ndeshja tjetër do të jetë ajo mes Ajaxit të Amsterdamit dhe Realit të Madridit, me spanjollët të dukshëm favorit në letër. Pas Nantes dhe Cardiff, edhe klubet më të mëdha të Europës kujtuan dhe do të vijojnë të kujtojnë në fushën Emiliano Sala në ndeshjet e Champions League, sulmuesin që u nda nga jeta pas tragjedisë ajrore. Në 21 janarin e kaluar, UEFA vendosi që në ndeshjet e Champions dhe Europa League të zhvillohen homazhe në nder të 28 vjeçarit, duke mbajtur 1 minutë heshtje. Konfederata Evropiane njoftoi edhe se klubet që dëshirojnë në kujtim të ish lojtarit mund të zbresin në fushë me shiri të zi në krah. Kaq sa i përket kësaj hapësire sportive, do shihemi vetëm pas pak. Faleminderit Kris për këtë informacion, do takohemi sërish së bashku për të marrë të tjera të fundit që vijnë nga fusha e sportit. Faleminderit. Jemi në fund të kësaj hapësire, por përpara si për herë le të ngelemi tek ato që kanë qarkulluar pak a shumë para foto, të cilat i kemi parë dhe që mund të përmbledhin pak sa ditën e djeshme. Këto disa prej imazheve që janë shkrepur nga agjencitë ndryshme të fotoreporterëve në botë gjatë ditës së djeshme dhe kanë bërë xhiron e botës, janë me vërtet impresionante. Ne i ofrojmë ato tani për kënaqësinë tuaj. Kthehemi mbas pak. Themi dhe herë në Dita Jonë këtu në A2CNN, unë jam Blendi, bashkë me Olonën çdo mëngjes dhe tani në shkoha për të parë disa prej titujve kryesor në mediat online. Po, të shikojmë si gjithmonë në faqen e parë të A2CNN.com, çfarë kanë qendër të vëmendjes, është pikërisht nga politika lajmi i parë, aleatët e PD-s, lista të hapura zgjedhore. Protesta e opozitës, reagon policia, do të ketë persona të rrezikshëm, ndërkohë gjithashtu mund të lexoni, a do të kandidojë Duka përsëri për drejtimin e FSHF-s. Ishte kjo një intervistë e gjatë e zotit Duka përballë Endri Gjafos mbrëm tek i ftuari, ndërkohë gjithashtu në një tjetër emision tonin përballë Juli Krisafit në debat krimi në familje, kush po i vret gratë. Ndërkohë mund të lexoni gjithashtu gardisti dyshoja për tradhti, më vjen keq për
vajzën. Por mund të lexoni edhe më të fundit nga fusha e sportit, Mbappé zbret në tokë Solskjaer, ndoshta se jam shumë e mirë në emrat e lojtarëve, Pogba braktis United. Gjithashtu mund të lexoni Euro 2020, i thash Panuçit kush llogarit 6 pikë me Andorën i ka të humbura. Duka gjithashtu një tjetër fragment i shkëputur nga intervista mbrëmë, votuan vendet nordike dhe Britania e Madhe, gjithashtu nga lajmet ndërkombëtare, Juria merr vendimin final për El Chapon. Këto dhe të tjera, si shikoni mund të lexoni, natyrisht jo vetëm lajmet, por janë edhe mjaftin emisione interesante ku mund të shfletoni, mund të klikoni dhe mund të informoheni mbi gjithçka që zhvillohet këtu në A2 CNN, qoftë në aspektin e lajmeve, por natyrisht edhe për të marrë informacione edhe mbi programet që ne transmetojmë. Shkojmë tani edhe tek faqja kryesore e Panoramës për parë disa prej titujve të fundit që janë hedhur në këtë gazetë. Vendimi i Hagës për vllan flet për Panoramën ish deputeti Mark Froku, 3 arsyet pse nuk e ekstraduan. Pra në Hagë është konsideruar me ngarkesë politike dënimi i Mark Frokut në Shqipëri. Vendimi lejohet ndërtimi në zonën arkeologjike të Durrësit. Hapet drita e shile për ndërtime brenda zonave arkeologjike A dhe B në qytetin e Durrësit. Vendimi është marrë nga Këshilli i Ministrave, shkruan sot Panorama. Gjithashtu, Rama flet për protestën e opozitës më 13 shkurt. Kam vetëm një shqetësim, ka thënë ai, ka qenë në Bashkinë e Lezhës, pra, ku ka shpallur ndër të tjera se Pierin Dreu do të jetë edhe kandidati socialist për Lezhën për vitet e ardhshme në bashki. Dokumenti i ratifikimit të Maqedonisë së Veriut në NATO, ish-ministri Bushati tallet me qeverinë, duhet të kenë bërë ndonjë lapsus. Ish-ministri i jashtëm Detmir Bushati ka dalë kundër qeverisë në lidhje me marrëveshjen e ratifikimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Ministri Bushati, ish-ministri Bushati, duhet të themi tani më, jo më një detyrë cilën e ka dashur shumë dhe ka bërë me shumë përkushtim edhe natyrisht mund të ndihet edhe pak i lënduar. Kthehemi pak tek një tjetër media tani për të parë se cilët janë titujt kryesorë atje. Po jemi tek Gazeta Shqiptare dhe titujt kryesorë që gjenden online në faqen e saj. Emrat zbardhen rezultatet e provimit për 1000 infermier në 10 qarqe. Gjermania ka nevojë për emigrant, përfitojnë të vendet jashtë Bashkimit Evropian. Opozita e bashkuar zbardhen 4 pikat e platformës së bashkëpunimit. Gjithashtu mund të lexoni më tej nga kronika, më tradhtonte më vjen keq për vajzën, zbardhet dëshmia e gardistit që vrau gruan. Gjithashtu mund të lexoni KQZ zgjidh qesën sa lek marrin PS, PD, LSI dhe partitë e vogla. Gjithashtu, video skandali me policin, Lesha e shkon në Malsinë e Madhe, kush është denoncuesi? Pra kjo është pyetja që ka ngritur ministri Leshaj. Këto dhe të tjera informacione në Gazeta Shqiptare. Është një pyetje cilës ne presim përgjigjen gjithashtu nga ministri Leshaj, tham të shtiket. Kush është denoncuesi? Mirë, shkojmë tek një tjetër media tjetër, është Java News, tani në mëngjes, zbardhet kërkesa e Gjonajt në KLG, hetim vendimit për Dritan Ndajtin, bëhet fjalë për kërkesën e ministres së drejtësisë Dita Jonë, e cila kërkon hetim mbi gjykatësit që kanë marrë vendimin për uljen drastike të vendimit për vrasësin e 4 oficerëve të policisë. Ngacmoi studenten e juridikut prangoset një tjetër polic në Shkodër. Ironia Ramës me Bashën, nëse do pushtetin apliko tek Shqipëria që duam, përmendet sot tek Java News, Arben Froku drejt lirisë Haga refuzon ekstradimin në Shqipëri dhe skenar për destabilitet. Opozita sulmon policin shkëputu nga ndikimi i Ramës. Janë këto pra disa prej titujve që gjejmë tek Java News tani në mëngjes. Mirë, eci më tej me një tjetër të përditshme. Do të shikojmë tani jemi tek reporter.al. Drejtuesi i apelit të Korçës, probleme të shumëfishta me pronësinë e një karburanti. Komisioni i pavarur i kualifikimit ngriti dyshime mbi deklarimet të rreme dhe mungesë burime të lishme të prokurores Irma Balli mbi pronësinë familjare mbi një karburant në Korçë, ndërkohë që ajo e kundërshtoi analizën e KPK-s dhe e cilësoi atë shokuese. Pra ky është lajmi kryesor që gjeni tek reporter.al, natyrisht ka edhe të tjera lajme, por vendi kryesor jemi pikërisht këtu pra tek drejtuesja e apelit të Korçës dhe problemet që janë gjetur në hetimin që është bërë pra. Eci më tej në një tjetër të përditshme. Exit.al flet për Samir Tahirin dhe shkruan Samir Tahiri i shpëton hetimit nga SPAK, dje gjykata e krimeve të rënda, pranoi kërkesën e ish-ministrit Samir Tahiri për mos shtyrje të hetimeve nga prokuroria e krimeve të rënda. Protesta e studentëve shmontoi propagandën e kryeministit Rama, është një tjetër shkrim tek Exit.al dhe krimi në familje, 7 viktima në 40 ditë është një tjetër titull tronditës nga kjo faqe online. Do të shkojmë në një tjetër media për të parë disa prej titujve atje dhe jemi tek shqiptare.com. Jemi tek shqiptare.com?
Po. Shpëtuan drejtandajti nga burgu për jetë, Dita Jonë kërkesë KL-gjës shkarkoni 5 gjyqtarët. Pra zyrtarisht ministra e drejtësisë kërkon Këshillit të Lartë gjyqësor të shkarkojë 5 gjyqtarët e apelit të krimeve të rënda që rrëzuan burgun për jetë për drejtandajtin dhe pranuan gjykimin e shkurtuar duke e dënuar përfundimisht me 25 vite burg. Pra shpikërisht dhe dokumenti që sqaron gjithçka që edhe ministrja ka deklaruar. Ndërkohë ecim më tej, Kavaj, shoferi përplas për vdekje një person me biçikletë, largohet nga vendi i ngjarjes dhe natyrisht edhe të tjera lajme, zbaret dëshmia e gardistit, gruan e vrapa pasi më tradhtonte, krimi në familje në Tiranë, pra qëndrojmë sërish tek e njëjta temë, gardisti vret gruan me armën e shërbimit më tradhtonte. Këto janë të tjera lajme investigative që mund të gjeni tek kjo faqe, pra tek shqiptarja.com. Në tradhtonte në këtë rast sikur kjo e ligjit, po pra, ishte sikur thua për vetmbrojtje? Se paka shumë në njëjtën konotacion thuhet, edhe pse s'duhet dëgjuar ashtu. Mirë, shkojmë tek një tjetër media, kjo është Albeo sot mëngjes, disa prej titujve atje. Kemi KL-gjë i tërheq veshin gjyqtarëve për dajtin, edhe kjo një eufemizëm, imagjinohem mbas asaj fakt me një tërheqje veshi. Makina për plas për vdekje të riun dhe largohet me shpejtësi, libri për Haradinajn me origjinë nga Puka. Pra një libër i ri që merret edhe me preardhjen e kryeministit të Kosovës, nxjerr se ai mund të ketë rrjedhur nga një familje pukiane. Këto janë disa prej titujve tek Albeo sot në mëngjes, edhe reagimi i ashpër i PD-s ndaj policisë, por shohim se çfarë kemi tek koha, kam përshtypjen shkoa.net tani nga Kosova. Kemi koha.net, Haradinaj i gatshëm të vër taksën për vendimarrjen, ndërkohë ecim me tira lajme, Biserko të hiqet dorë nga korrigjimi i kufive, Mustafa rasti në Drenas dëmtoi besimin e qytetarëve në polici, Hoti çdo vendim i qeverisë, Haradinaj është plaçkitje e shtetit. Gjithashtu më tej, Haradinaj lut Amerikën që ta kuptojë rreth vendimit për taksën. Mund të lexoni gjithashtu suroi Rambujeja ndër momentet e ndritura për popullin shqiptar. Gjithashtu mund të lexoni në samitin e NATO-s, Stoltenberg shpreh dy shqetësime për Kosovën, e SBA-ja thotë se për krah FSK-n. Pra këto dhe të tjera lajme që vijnë natyrisht nga realiteti i Kosovës dhe jo vetëm, pra mund t'i gjeni duke klikuar në koha.net. Do shkojmë edhe tek faqja kryesore e CNN International tani në mëngjes. Në fillim njëri nga shembujet kryesore atje, një histori që vjen nga Kina e tregon për kostot e larta të paturit një fëmijë të dytë. Partia Komuniste Kineze po mundohet që ta e kanë hequr tani me atë ligjin që duhet të mbaje vetëm një fëmijë për të kufizuar popullsinë. Tani inkurajohen edhe lindja e dy fëmijëve, por kjo po shihet shumë e vështirë pasi kostot e rritjes së një fëmie, siç janë shumë të ngjashme me Shqipërinë, me të drejtën, marrin rreth 1/3 e një familje, një fëmijë i vogël, e të ardhurave të gjithë familjes. Pati kanë vënë bonuse si në Shqipëri nëse kalon një numër të caktuar apo? Nuk e di. Ndoshta kjo do të ishte një ide e mirë. Do të jemi shumë përpara ne. Gjithashtu tek CNN shikoni një shkrim i dhimbshëm, me të drejtën, por tregon për 500.000 bakti të ngordura, të cilat i rezistuan 7 vjetëve thatësirë për të mbytur mbas shirave të fundit furishëm që erdhën dhe morën përpara gjithçka duke shkaktuar dëme që llogariten në rreth $213 milion amerikan, vetëm në çmimin e baktive që u mbytën për shkak të shirave të fuqishëm në Australi. Tjetër shenjë ndryshimeve klimaterike, studi të tmerrshme. BBC-n vetëm për një moment, ta shikojmë këtu, në faqen kryesore atje, Guaido në Venezuelë betohet përpara përkrahësve dhe popullit se do të bëjë që të hyjnë ndihmat humanitare në vend javën e kaluar me SSB-n, edhe pse Maduro në anën tjetër e kundërshton këtë gjë. Gjithashtu tek BBC gjejmë edhe raportimin mbi dënimin e El Chapos, zgjedhjet në Tajland dhe gjithçka tjetër nga bota, edhe në këtë faqe tek bbc.com apo bbc.co.uk. Mirë, këto ishin dhe titujt kryesorë që janë në këtë moment në shtypin online, pra ku ju mund të klikoni dhe mund të lexoni pastaj çfarë dëshironi. Do të ndajemi këtu apo kemi ndonjë moment tjetër? Nëse dëshiron, ishte një video që më bëri përshtypje, po. Ki parasysh të gjithë vendet e botës janë shumë krenar për forcat e tyre të armatosura. Pavarësisht kush është në qeveri apo në opozit, forcat e armatosura janë ato që si thua përfaqësojnë vendin. Po, kjo video? Kjo tregon për snajperat shqiptar. Kundra gazi i amerikan, helmete ditës, helmete natës, elektriku, GPS, helmeta, tactical belt. Është rrymë mesi që snajperat për pajisjet personalet nevojshme që vendosen si ata trajnohen edhe me çfarë pajisen. Është një video që ministrja Olta Xhashka e ka hedhur në rrjetet sociale. Bosh, dy krera
të armës madhe dhe 2 krera të selekës. Paketë në shëndetësisë për vendimin e parë. Pasho, turniketi, buketë thyrje, Pra po një prezantim le të themi të gjithë në uniformave plastike. Kjo do të ishte interesante për çunat e rinj, po themi, apo vajzat e reja, mund t'u pëlqente kjo gjë dhe do të ishte një drejtim shumë i mirë për jetën e tyre. Agja gjokë si quhet. Në shërbim të ardheu dhe natyrisht vetës e familjes. Me primare, pasha për ndalimin e hemorragjive. Patjetër, është një profesion. Sa thuash? Çfarë punë bën, unë jam Po vjen sniper. të vën. Po sigurisht ata heronjtë e filmave që amerikanë që kemi parë shpesh. Mirë, pra kjo ishte video që është në qarkullim në rrjetet sociale, pra e nxjerr në faqen e ministres së fundmi, kështu që menduam t'ja u tregojmë dhe natyrisht duke respekt për treguar dhe respekt ndaj këtyre njerëzve të cilët vërtet punojnë shumë dhe janë paksa heronj të heshtur dhe shumë flitet për ta. Shumë vërtet. Mirë, jeni në këtë shkëputje të parë. Apo e dytë? Shkëputja e dytë. E dytë, sepse po ecën me ritëm emisioni, do të shkëputemi sërish së bashku, e lëmë me pamjet e Tiranës, rikthehemi me të tjera tema interesante këtu në Dita Jonë. Mos largoni. Rikthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2CNN për të folur pak për ekonominë sot. Angelo Haruni është bashkë me ne, ai është njëri ndër producentët këtu në A2CNN nga ekonomia. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes. Flasim pak për disa prej temave ekonomike që na kanë prekur, na kanë tërhequr vëmendjen për shkak fakti që 13.4 milion euro shpenzime për pushimet nga puna do të paguhen vetëm për vitin 2018, që ishte një rritje në krahasim me vitin 2017, na bëri kurioz sepse ende paguhet për këto, por edhe disa tema të tjera, të cilat në një insert që ti e ke përgatitur vet, do t'i shtrojmë për gjithë ata që na shohin dhe pastaj kthehemi në bisedë bashkë me Angelon për t'i sqaruar. Pushimet e padrejta në administratë u kushtojnë shqiptarëve miliarda lekë në vit. Vetëm për 2 vitet e fundit, gjykatat kanë akorduar si dëmshpërblim për largimet, rreth 30.000 paga, që llogariten në një total prej 15 milionë eurosh. Nga viti 2014 e më pas, në total taksa paguesit shqiptar duhet të paguajnë një shumë prej 11.6 miliard lekësh për pushimet e padrejta nga puna. Ka raste kur jo 2 paga, po për njëti pozicion pune në administrat, shteti detyrohet të paguaj si pag në bordero, po dhe si pag në formë të shpërblimi, edhe 3 pozicione, ose se thuash 3 bordero për njëti pozicion pune. Ndërkohë Banka e Shqipërisë ka publikuar të dhënat e fundit monetare. Kreditimi shënoi ritme të dobta për bizneset, duke reflektuar një kërkesë të ulët për kredi nga sipërmarrja dhe politika shtrënguese nga bankat. Ndërsa në segmentin e individëve kreditimi është futur në një trajektore ngadalësuese, ndikuar nga kërkesa në ulje për blerje banese. Depozitat regjistruan një rënje të ndjeshme me rreth 13 miliard lekë, ndikuar nga tërheqja e kursimeve në monedhën vendase, ndërsa pavarësisht vlerësimit të euros, depozitat në valutë shënuan rritje. Rënja e depozitave apo parave që shqiptarët mbajnë në banka shpjegohet edhe me normat e ulta të interesit që ofrohen, duke i kthyer në një alternativë investimi jo shumë të leverdishme. Jemi në fakt duke mbatur shënim, duke u përpjekur të gjejmë cilat janë ato pika që vërtet kanë nevojë për sqarim, sepse kur bëhet fjalë për shifra asnjëherë nuk mjafton. Mirë, gjithsesi pra, ne kemi edhe Angelon sot në studio sepse ai e njeh shumë mirë këtë fushë. Angelo, na bëri përshtypje 13.4 milion euro shpenzime për pushimet e padrejta nga puna. Duket një shifër të paktën për 2018 apo jo? Sa do i rëndoj kjo xhepit të arkës së shtetit? Ose sa e ka rënduar? Pikërisht, janë 30.000 paga për midis vitit 2017 dhe 2018. Sa paga janë? 30.000 paga. Pra janë 30.000 paga mujore, janë 30.000 muaj punë që nuk janë bërë në administrat për cilat ne do vazhdojmë të paguajmë. Secili nga këta përfiton rreth 12 muaj, kam përshtypjen kur ti Varion në bazë të motive për largimin nga puna, në bazë të afateve sa janë shkelur ato. Edhe në varësi të pozicionit, por një mesatare mund të marrë një minimale nga 6 muaj pak, dhe ka raste deri në 36 muaj, ose riktimin e tij në punë. E vërtet, gjithashtu nga 6 muaj deri në 3 vjet ti nuk e ke bërë këtë punë, megjithatë ti paguhesh sikur e ke bërë, ndërkohë që paguhet edhe dikush tjetër që ka zënë vendin tënd. Madje arrin deri në 3 veta për një vend pune, për shkak të largimeve të një pasnjëshme që janë bërë në administrat. Po mirë, si shpjegohet kjo në vitin e 5 të qeverisë? Se mund ta kuptojmë kur ka rotacion politik, që ka qenë gjithashtu një fatkeqësi e largimit njerëzve për të zëncuar me njerëzit e partisë tënde. Por 5 vjet mbas i ka ardhur në qeveri dhe e bukur është nga viti 2017 në vitin 2018 fatura është rritur. Pra më shumë po paguajmë për njerëz të larguar nga puna
padrejtisht në vendim gjykatës. Kjo faktikisht ndodh për dy arsye. E para ka të bëjë me faktin që procedurat gjyqësore zvarriten. Duhen paktën 480 ditë për të marrë vetëm në dy shkallët e para të gjykatës të drejtën tënde për të marrë pagesën dhe për të rikthyer në punë. Në qoftë se akoma vendi punës ekziston akoma. Ndërkohë, kohëzgjatja mesatare është 4.7 vjet, nëse shtojmë edhe apelimet në gjykatën e Dhe të mendoni meqense jemi këtu tek faturat gjyqësore, të paktën nga një studim i BIRN tregojnë se për gjatë vitit të kaluar u shpenzuar 1.7 miliard lek për të shlyer faturat gjyqësore për pushimet e padrejta nga puna. Pra, 1.7 miliard lek plus pastaj natyrisht edhe ajo shifra që tham për pagat që u takonin njerëzve që nga viti 2014 e tuti janë 11.3 miliard lek, që është një shifër shumë e madhe konsideruar edhe sa është buxheti i Shqipërisë. Është 100 milion euro në gjithë këto vjet, që shkojnë vetëm për punë të pakryer. Kjo është ideja. Me që po shikonim edhe disa prej, sepse ka ende një motivacion politik. Njëra nga ministrit që kishte patur numrin më të lartë të njerëzve të larguar nga punave, ishte Ministria e Financave, gjithashtu edhe ajo e transportit dhe ekonomisë, që ka ndruar përgjegjësi politike, po quaj. Ka qenë nën kontrollin e LSI-s dhe ka shkuar tek Partia Socialiste dhe bashkë me këtë ndodhi edhe largimi shumë njerëz. Gjithashtu edhe nga bashkiet ka shumë largime të padrejta nga puna për shkak se ndoshta edhe pa informimit me ligjet, por edhe të reformës territoriale që është bërë tani. Dhe kjo ndoshta ka shtuar atë fluksin e punës për gjykatat. Është e vërtetë sepse edhe nga të paktën nga studimi, duke ngelur studimit të BIRN-it, thotë se një nga institucionet publike me më shumë fatura të tilla është Bashkia e Tiranës, e cila gjatë vitit të kaluar ka paguar 122 milion lek. Pra pikërisht për këtë që ti sapo the. Pra duken fatura dhe para që natyrisht për kë pushohet padrejtisht nga puna duhen paguar, por që lën vërtet mendohesh që u jam mutuar pak nga këto shifra. Ka disa gjëra që ndodhin tani në ekonominë shqiptare. Gjë tjetër që na ka rënë në sy është se disa aktorë, duke përfshirë Bankën e Shqipërisë, disa aktorë ndërkombëtarë që kanë qenë FMN-ja, Banka Botërore, por edhe qeveria shqiptare e kanë ulur pritshmërinë për rritjen ekonomike. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh për shkak se vetë rritja e fortë, të themi 4.3% gjatë vitit kaluar, është mbështetur në faktor kalimtar. Pra prodhimi i energjisë është diçka që nuk është në kontrollin ton. Dhe ato që mbështetet realisht ekonomia, konsumi, shitblerjet e banesave, ecuria e bizneseve, është faktikisht drejt rënies. Banka e Shqipërisë parashikon se për këtë fillim viti, për shkak të prodhimit të energjisë, i cili është më i dobët se vitin e kaluar, do të kemi një ngadalësim të ecurisë. Por ajo që vjen më problematike janë treguesit e tjerë, që vijnë si nga banka, po ashtu edhe nga institucionet e tjera ndërkombëtare. Parashikohet një dobësim më të mëtejshëm i sipërmarrjes, që ka vjet nga mungesa e financimit. Sipërmarrjet nuk duan të marrin kredi. Pse parashikohet që perspektiva e tyre për të ardhmen, për investimin që ata bëjnë është shumë e zymë. Ndaj ata mendojnë se është momenti për të mos u zgjeruar tani. Dhe shumë industri e vuajnë këtë për momentin. E qartë, psikologjikisht ata nuk janë gati për të hedhur në sulm, po themi biznesi është duke luajtur në mbrojtje dhe kjo do të thonë që ekonomia le të marrim rastin e një supermarketi fason, i cili ka një rrobaqipsi të madhe, por aktualisht ai nuk e di se ku do shkojë kursi i këmbimit me euro. Dhe ai nuk e di nëse duhet të investojë, nëse duhet të lidh kontrata të reja, çfarë do të bërë. Dhe të gjithë janë në një moment stopimi. Meqense jemi këtu tek euro, kemi patur her pas here kemi folur edhe ne këtu në emision për këtë luhatje të euros, se duket sikur vazhdon të ngelet në atë pozicion. Si parashikohet? Do të jemi këtu ku jemi apo do të ketë një ngritje të saj? Faktikisht Banka e Shqipërisë ka folur për ndoshta një kurs të ri, një stabilitet të ri të euros. Aktualisht prej javësh kemi qenë në kuotën e 124 lekëve. Parashikohet që të qëndrojmë në këtë fazë deri në mars ose në prill, kur të fillojnë ato prurjet e migrantëve të rriten, por edhe efekti i turizmit sërish të ndikojnë. Që do të ndikonte në uljen e vlerës e mëtejshme të vlerës së euros. Kjo tregon edhe faktin pastaj që pam edhe që depozitimi le të themi i kursineve të shqiptarëve në euro duket që po rritet krahasim me lek apo jo. Është vërtet? Depozitat në euro janë rritur, ndërkohë që totali i depozitave ka rënë. Duhet thënë që nuk janë individë, pra nuk janë familjet ato që i zotrojnë këto depozita në euro, janë biznese. Pra edhe një herë, ta ngatërsojmë se është shumë interesante. Janë rritur depozitat në euro, por totali i depozitave ka rënë. Pra nëse do të shtojmë edhe vlerën në lek, totali është më i vogël nga çka që. Në qoftë shtojmë edhe zhvlerësimin e euros, i bie që kjo rritje, sepse shifrat që jep banka janë në miliard lek, i bie që kjo rritje është edhe më e madhe për të kompensuar atë 8% që rënë. Pse ka më shumë euro në kursim dhe më pak lek? Kjo sepse sipërmarrjet nuk ndjen të avantazhuara që ta nxjerrin këtë euro
të valutë të huaj nga depozitat e tyre dhe preferojnë që ta mbajnë për investimet e tjera po në euro. Po kur llogariten këto, po themi kur jepen këto shifra, llogariten edhe parat që ka një sipërmarrje në bank që i ka të xhiros, të likuiditeteve, të aseteve, ku diun se çfarë, apo janë mbet fjalë për parat e shqiptarëve kur flasin për kursime, se unë të paktën kur flitet për kursime imagjinoj depozita të familjarëve që kursejnë apo njerëz të ndryshëm që kursejnë në banka. Kur i takon depozitave në valutë, janë thuajse tërësisht ato të bizneseve, të sipërmarrjeve, ndërkohë që familjet edhe për shkak kursit kanë nxituar që të tërheqin ato pak para që i kishte ngelur në euro në banka dhe faktikisht është rënje depozitat e familjarëve në euro. Si thua, familjarët janë vazhduar. Sa duket. Po ti thua që kursi i ri i euros do të jetë diku këtu dhe ne do ta harrojmë atë euron 140 lek, euron 130. Derisa të vi fluksi valare turistëve sërish të vi sezon. Mendon që mund të arrijë deri aty, mund të rikthehej deri aty prap? Nuk besoj. S'ma do mendje. Apo tani, duhet të shikojmë. Bizneset, por edhe individët po përgatiten për më të keqen. Edhe të gjithë ne duhet të gjejmë, nëse kemi të ardhura në euro dikush, duhet të përgatitet se si të gjejë një formë në mënyrë që të mbrohet nga ky vlerësimi i euros. Mirë, mund të ishte një këshill e mirë kjo për ata që po ne që skemi. Tashi juve rini dëgjoni dhe mësoni se nuk i diet asnjëherë, gjithsesi duhet ta mbash si këshill se nuk i diet. Mirë, Angelo, vërtet faleminderit për këto informacione fleshën edhe nga ekonomia, që është shumë i saktë, kështu që besoj që keni shpjeguar diçka sa mund të shpjegohet, sepse janë vërtet shifra që të paktën për sa i takon atij. Po ekonomia na prek të gjithëve, na prek në mënyrë parsorë dhe jo indirekte, por direkte, kështu që është shumë e rëndësishme dhe duhet t'i bëjmë këto biseda edhe më shpesh. Kam përshtypjen që njerëzit kanë nevojë të flasin për ekonominë më shumë se sa të flasin për politik ndonjëherë apo krimin apo gjëra që mund të jenë jashtë dorës tonë për të ndryshuar. Dashmë për pastaj në një gjuhë të thjeshtë dhe të kuptueshme, më saktë, siç e bëjmë me Angelon, është vërtet gjë shumë mirë. Angelo, faleminderit që më ne. Ditë mbar. Super. Lidhemi tani me redaksimin e lajmeve këtu në A2CNN për të takuar atje edhe një herë kolegun Erion Dushi. Erion, edhe një herë mirëmëngjes për ty. Mirëmëngjes dhe faleminderit. Zonja dhe zotrinj, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Me afrimin e ditës së protestës opozitare, kryedemokrati Lulzim Basha ka shpërsuar tonet ndaj qeverisë pushtetare, do i rrethojmë se miq në çark tha, ndërkohë që Edi Rama ka kohë deri më datë 15 për t'u larguar. Në Pogradec, Lulzim Basha premtoi anullim të ligjit të pronës. Pas ditë ndërkohë u ndal në Elbasan, nga ku sulmoi kryebashkiakun Qazim Sajdini dhe deputetin e qarkut Tauland Balla, duke thënë se pushtetarët e korruptuar do të shkojnë në burg. Për sa i përket protestës së 16 shkurtit, policia e shtetit shpërndau një njoftim për mediat, në të cilin paralajmëron se persona me precedent penal do të jenë pjesë e saj, por Partia Demokratike pretendon se kjo deklaratë ishte vetëm shprehje e pasigurisë që ka kapur kryeministrin Edi Rama. Oficeri i policisë së Shkodrës Berhan Bajrakurti tashmë i arrestuar pas videos që qarkulloi në media për të cilën akuzohet se ka ngacmuar seksualisht një 15 vjeçare, i ka mohuar akuzat. Bajrakurti në dëshminë e dhënë për oficerin gjyqësor ka thënë se video nuk është bërë me qëllim ngacmimin e të miturës në Malsinë e Madhe. Bajrakurti në dëshminë e tij ka deklaruar se ka një lidhje jashtëmartesore dhe nuk ka ngacmuar e nuk ka patur kurrë marrëdhënie me të mitur. Ndërkohë ministri i Brendshëm Sander Lesha ishte në fshatin Gruemir të Malsisë së Madhe, ku tha se historia e raportuar në media për policin Bajrakurti mund të jetë krejt ndryshe. Lesha i tha se nuk ekziston asnjë denoncues për abuzimin e një të miture 15 vjeçare nga policia. Të thirrur në Komisionin e Edukimit, 6 drejtues të universitetit më të madh në vend janë ndarë në qëndrimet mbi ligjin e arsimit të lartë dhe situatën gjatë protestës. Për një pjesë të dekanëve nuk ka probleme ligji, por shkelja e tij nga rektori Munir Koni. Për gjysmën tjetër, ndërkohë, ligji ka nevojë të ndryshohet, ndërsa qeveria duhet të rrisë financimet për arsimin e lartë dhe kërkimi shkencor. Prej ditësh në Komisionin e Edukimit po zhvillohen seanca dëgjimore për situatën në universitete. Pedagogët propozuan hapjen e një debati në rang kombëtar për ndryshimin e ligjit, ndërsa rektorët i kërkuan qeverisë rimbursimin e tarifave të reduktuara. Ushtria e Kosovës mund të shkojë në çdo cep të territorit të saj. Ishte kjo kundërpërgjigja e kryeministrit Ramush Haradinaj për deklaratën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg se forcat e sigurisë së Kosovës nuk mund të shkojnë në veri të vendit pa marrë miratimin e KFOR-it. Një tjetër kritik që erdhi nga selia e NATO-s për qeverinë e Kosovës kishte lidhje me taksën e vendosur për produktet serbe. Stoltenberg tha se disa vende anëtare janë të zhgënjyera me këtë vendim. Për këtë temë, Haradinaj tha se tarifa mund të qëndrojë përjetësisht. Një tjetër shqiptare po lakohet nga kritika si një ndër zërat operistik më të mirë të Europës. Pas Ermoni Rajahos është Blerta Zhegu, ajo që shkëlqen në Itali e Francë.
Sopranoja shqiptare performoi këtë fundjavë në skenën e teatrit Goldoni në Itali, ku interpretoi në rolin e Musetës nga vepra operistike La Bohème. Publiku italiane ka duar trokitur Soprano, ndërkohë teatrot e kanë kërkuar menjëherë për bashkëpunime të tjera gjatë këtij kalendari artistik. Zhegu është njohur fillimisht në Itali, ku jetoi dhe hodhi hapat e parë pas përfundimit të shkollës shqiptare, por prej 3 vitesh ajo është bërë pjesë e skenave operistike në Francë, ku konsiderohet si një yll në ngjitje. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion për informacionin që sapo solli. Në fakt është bukur kur shikon një shqiptare e cila ka sukses në skenat ndërkombëtare. Jemi mësuar tani më me Ermonela Jahon, por me sa duket për mua ishte lajm totalisht. Me të drejtën, unë nuk ndjes për ignorancë, nuk e njihja vajzën, por tani do shikoj me vëmendje Blerta Zhegu për tu mbajtur në konsiderat, sepse ka shumë në fakt artiste që sidomos që vinë nga kantoja dhe që vërtet kanë shumë suksese, edhe pse këtu në Shqipëri mbase nuk promovohen shumë, por që të paktën Blerta me sa duket është njëra edhe në skenën tonë edhe jashtë. Mirë, tani do të ngelim tek talenti i motit që kemi ne këtu në A2CNN, ajo është Tanja Porja, e cila do të na japë një tjetër informacion për sa takon motit tani në Europë, sepse duam të dimë edhe se si është situata për Tanja. Në fakt, pjesa më e madhe e Europës është edhe qartë në hartat tona, ku është dominon moti i kthjellëve, vetëm vranësira kalimtare. Problemi i rreshjeve që ndron në Verlini, por edhe në Juglindje dhe konkretisht pellgu i Egjeut, ku do të jenë dhe rreshjet mesatare deri lokalisht intensive, ndërkohë që pjesa më e madhe mbetet me kthjellime. Po të shohim dhe rajonin e Ballkanit, ka vetëm vranësira kalimtare, këto fillimisht në veri dhe gradualisht zbresin drejt Juglindjes së Ballkanit. Ajo çfarë është për të veçuar në informacionin në informacionin për kontinentin është tabloja termike, ku kemi një rritje të ndjeshme që nga di, por e vjen edhe sot të temperaturave në zonat perëndimore dhe deri lart në veri, pra në jug të Skandinavisë, e gjithë shtrirja perëndimore është me temperatura të larta, ku pritet të shkojë 22-23 maksimumi në ditën e sotme. Ndërkohë kemi një hyrje të masave ajrore polare nga verilinja drejt një pjesë të mirë të verilindjes, Ballkani duke kapur dhe jugun e Italisë dhe deri poshtë përfshi një pjesë shumë të madhe të Libisë dhe Egjiptit. Këtu janë temperaturat e ulta, maksimumi nuk ka përcen vlerën 11-12 dhe maksimumi 13, dhe kjo në ekstremet më jugore të kësaj shtrirje gjeografike, ndërsa problematike do të jetë edhe era në Europën juglindore, pikërisht këtu janë dhe temperaturat e ulta, era do të jetë verlindore, mesatare dhe shpesh herë fort. Ky është informacioni për rajonin dhe kontinentin sot. Shumë faleminderit për gjithë informacionin, ku morëm vesh edhe se si do të jenë gjërat për Evropën dhe rajonin tonë. Do të dërgojmë një hartë tani të kryeqytetit, ndërsa ju shkoni e bëni gati për të mbritur në punët tuaja. Kjo është se si paraqitet trafiku sot në mëngjes. Shohim se ku janë edhe pikat më të nxehta. Po të vëshre. Kryqëzimi i 21 dhjetorit në të gjitha drejtimet, edhe rruga e Kavajës, edhe rruga Muhamet Gjollesha, është e skuqur, gjithashtu me vështirësi kalohet tek rrethrrotullimi i Zogut Zi, ka ngadalësim atje. Gjithashtu ka ngadalësim në kryqëzimin e rrugës Dritan Hoxha me rrugën Teodor Keko, nëse mund ta hapim pak hartën. Rruga Teodor Keko ose Nazare gjithashtu e ngarkuar sot në mëngjes. E gjithashtu edhe rrugët që vijnë drejt Unazës nga kundërta nga Dajti për poshtë janë gjithashtu të ngarkuara me trafik sot në mëngjes. Edhe pak mund të hapni edhe pak më shumë, ju lutem. Pra le të theksojmë që është ora 7:53 minuta, pra tani më le të themi lëvizja ka filluar, edhe kjo shpjegon pastaj edhe pse kemi akoma ato segmentet e kuqe që tregojnë që trafiku është i rënduar në ato pikë. Pra ku e kemi dhe kryqëzimin e 21 dhjetorit, pra me sa duket edhe këtu ka vërtet lëvizje, është në fakt sepse jemi edhe në pikat ku edhe është dhe hyrja dhe dalja në Tiranë, kështu që kjo kupton edhe shpjegon edhe faktin që ka ngarkesë. Në rregull. Mirë. Donim ta ndalim me ju këtë informacion. Absolutisht, tani do të shkojmë edhe tek redaksia e sportit për të marrë vesh më të fundit atje me Kris Martiron. Mirë, do të shohim zhvillimet më të fundit sa i përket arenës ndërkombëtare, por edhe lajmet nga vendi. Kristala Baza, i sulmuesi i kombëtares shqiptare, është lojtari më i ri i skuadrës së Osijekut në Kroaci. Abaze u transferua nga Skënderbeu tek giganti belg Anderlecht në verën e vitit 2018, por me dëmtimet që e shoqëruan në gjysmën e parë të sezonit,
talenti kuqezi nuk arriti të gjente hapësira. Klubi Osijekut zyrtarizoi transferimin duke konfirmuar se Abaze është lojtari më i ri i skuadrës. 22 vjeçari kaloi tek Osijek në formë huazimi me të drejtë blerjen në fund të sezonit. Shohim tani se çfarë ka ndodhur në UEFA Europa League. Fenerbahçe siguroi një fitore të rëndësishme në ndeshjen e parë ndaj Zenit Shën Petersburg, të vlefshme për UEFA Europa League. Turqit mundën 1-0 skuadrën ruse me golin e Slimanit në pjesën e parë. Miq shpërdoruan një mundësi të artë teksa gabuan nga pika e bardhë ku mund të kishin vendosur ekuilibrat, po në 45 minutat e para. Gjithsesi rezultati është i hapur dhe gjithçka do të vendoset në Moskë në ndeshjen e kthimit. Anglia mban zi për një nga legjendat e saj të futbollit. Ish portieri i treluanëve Gordon Bank ka ndruar jetë në moshën 81 vjeçare. Bank ishte pjesë i shullorëve në fitimin e Kupës së Botës në vitin 1966, ndërkohë që është cilësuar si portieri i dytë më i mirë i shekullit të 20 pas Lëv Yashin. Gardiani anglez do të mbahet mend për pritjen spektakolare ndaj brazilianit Pelé në botërorin e 70-s. Ne kemi ardhur në fund edhe të kësaj hapësire, do të rikthehemi pas pak me informacione mjaft interesante. Super, faleminderit Kris. Doja t'ju kujtoja pak për temën që po diskutojmë për ditën e sotme. Ju kemi pyetur nëse arrini, si shpenzoni paratë dhe nëse arrini që të kurseni ndo pak prej të ardhurave tuaja, ju mund të na ktheni përgjigje në faqet online, në rrjetet sociale të televizionit tonë, mund të kërkoni për A2CNN në Facebook apo në Instagram dhe Twitter, na gjeni atje. Pra, nëse ju arrini që të kurseni diçka me nga paratë që fitoni çdo muaj. Mirë, të lexoj disa? Patjetër. Se përderisa bura syzet unë e diti që duhet të lexoj diçka. Koha e leximit. Atëherë disa nga komentet që na vinë, Entela thot as që arrim të kursejmë edhe pse konsiderohemi biznes privat pas 20 vite punë në të njëjtin profesion pa lëvizur përsëri me zor ja dalim. Dikush tjetër thot Astriti që me sa duket ka të njëjtin këndvështrim si ty, thot që marrëdhënia me paran ka ca kohë që jemi bërë armiq të përbetuar, unë diq e au ik, dhe s'po takohemi gjikundi. Me sa duket vrapi vazhdon, gjithsesi dhe me sa duket nuk arrit ta kap. Pra kjo është pak a shumë natyrisht edhe me pak me humor, por që marrëdhënia që kemi me paran edhe për të shpjeguar pak sa edhe kur ke pak nga ndonjëherë, më kujtojnë ato ngjyshet tona që me pak, po edhe kur se jeni disi bën atë ekonominë e familjes. Ato kishin një veti magjike që ne nuk e kemi më. Ka përshtypjen që ç'është brezash ajo dhe ka humbur tani se ngjyshet për shembull nuk shikonin për kozmetik aq shumë, apo diun se çfarë gjë. Ka shumë shpenzime, jeta moderne ka shumë shpenzime që gjyshet nuk i kishin, duhet ta pranojmë këtë gjë. Por ne do të kemi një ekspert, ai është ekspert i tregeve financiare, Vjolti Danaj. Vjolti Danaj do jetë me ne mbas pak këtu në Dita Jonë. Ai do na ndihmoj pak për të kuptuar dhe si menaxhojmë para. Po, dhe nëse një këshill nuk do të ishte keq, do na bënte shumë mirë. Mirë, rikthehemi mbas pak me një shkëputje të shkurtër, vazhdojmë me Dita Jonë. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN. Vjolti Danaj, ekspert i tregjeve financiare, do të na flasë sot për mënyrën se si shqiptarët fitojnë, shpenzojnë e çfarë mund të bëjmë më mirë për sa i përket menaxhimit të parave. Vjolti, mirëmëngjes. Faleminderit që je me ne. Faleminderit për pak trafik i rënduar derisa erdhe paktën e qendrës. Momentet e fundit kam marrë se ka qenë po. Cilat ishin pikat më të nxehta? Ndoshta edhe mund të jetë një. Dhe aty te diga tek liçeni, por edhe pjesa e rrugës Elbasanit, sepse i rash unazës për të evituar në fakt unaza sa fillon të ish sheshi Shqiponja në fakt. Ka filluar të rëndohet trafiku, po që në 7:30 nuk ka qenë goxha problem. Mirë, thjesht donim një impresion të momentit, pastaj kështu ndihmojmë. Informacion në çdo mënyrë. Jo, sepse edhe me njëri tjetrin, kur vim edhe kemi lënë takim nga i re më shkurt, ku kishte më pak trafik, ndoshta kështu ndihmojmë edhe teleshikuesit që na ndjekin. Por i kthehemi tek tema jon. Marrëdhënia e shqiptarëve me edukatën financiare, nëse mund ta përkufizojmë kështu. Çfarë marrëdhënie kemi ne shqiptarët me paran? Është e vërtetë që gjithmonë ankohemi që nuk kemi, apo edhe kur kemi nuk dim të bëjmë ekonomi, siç thuhet ndryshe? Në fakt të dyja qëndrojnë, se deri para pak viteve qëndronte e para që nuk kishim dhe nuk kishim çfarë të menaxhonim, jo se sot ka ndryshuar kush e di se si situata, por kemi dhe një mungesë të kësaj edukatës financiare nga ana e popullit, nga ana e qytetarëve, të cilët ndodh shpesh që ato që marrin, ato rrogën që marrin, ata shpenzojnë, domethënë pa arritur edhe mezi muaj të rroga ndërkohë ka ikur,
pa e parafatgjat se si mund të arrin, nuk kanë faj, sepse pjesa më madhe kemi që jetojnë në rrogën mesatare, kështu që sado të mundohen, nuk e arrin, por gjithsesi kemi një mungesë të kësaj edukate financiare, qoftë nga mënyra e prioriteteve që ne vendosim, nga mënyra cilat janë shpenzimet më të nevojshme. Harrojmë ndonjëherë që më të nevojshme mund të jetë ushqimi, mund të jetë veshja, mund të jetë energjia elektrike, por shkojmë direkt te blerja ndonjë veshje, te blerja ndonjë telefoni super të shtrenjtë, ose ajo që e kemi merak në shqiptarët është makina, që ta kemi pjesën kryesore makinë, ndoshta nuk kemi edhe një shtëpi jetojmë me qira, por makinën e duam. Kjo është e vërtetë se ka njerëz me BMW dhe mungesë në çati, po them, por jo realisht makina e ka më të mirë se shtëpia, por gjithashtu vëmre për shembull që ka shumë njerëz me celular shumë të shtrenjtë, me telefona që kushtojnë, po themi nëse flasim me të vjetrat, mbi 1 milion lekë, ndërkohë që rroga mesatare është sa gjysma e çmimit të një telefoni. Edhe më pak se gjysma. Atilla, po edhe më pak për shumë njerëz. Kështu që ka disa gjëra që në investimin të paktën të parë nuk kanë shumë kuptim në mënyrën. Po mund të ndaleshim pak tek kjo, pra si ne arrim apo nuk arrim të shikojmë se ku na shkojnë paratë. Sa njerëz realisht bëjnë një buxhet dhe thonë që ka që kanë për kinema, ka që kanë për bukë, ka që kanë për shkollë, ka që kanë për rroba, sepse vetëm duke i parë ndoshta mund të kuptosh se ku të ikin. Janë të pak, në fakt, është ajo që ne quajmë sot shtresa e mesme, dhe pse është pothuajse në zhdukje kjo shtresa e mesme, por janë ata që kanë edhe një nivel arsimimi më të lartë se mesatare, të cilët në çdo fillim dhe fund muaj bëjnë atë bilancin familjar. Shpesh nëpër familjet të këtij lloji janë femrat ato që mbajnë çdo lloj kuponi tatimor ose çdo lloj fature dhe mbajnë shënim, por dhe ata që kanë një punë të mirë, që kanë rrogën mbi 100.000 lekë, e kanë këtë mundësi dhe janë të kujdesshëm kundrejt shpenzimeve. Ndodh e kundërta tek rrogat mesatare ose nën mesatare. Kjo ndodh për dy faktorë kryesorë. Para sepse ajo rroga e tyre nuk mjafton që të bëjnë këtë llogaritje ose të shpenzojnë të thonë kaq për kinema ose kaq për të dalë në fundjavë, nuk u jepet mundësia. Por ajo që vrej sot edhe nga të rinjt, ka filluar një pjesë rreth 20-30% e të rinjve që kanë filluar të jenë të kujdesshëm kundrejt shpenzimeve, kanë filluar ta shikojnë këtë prioritetin e të ardhmes së tyre. Kemi të rinj sot që nuk e kanë shumë prioritet atë celularin e shtrenjtë, edhe pse janë në minorancë, këta që nuk e kanë shumë prioritet, sepse shqiptari vuan edhe nga një, mendoj unë, nga një ndjenje e inferioritetit, duke udhëtuar ose duke treguar çfarë ka, që ka një telefon të shtrenjtë, mendon se do pranohet nga një shoqëri e nivelit më të lartë ose do i bëj përshtypje njerëzve. Çështje statusi, çështje statusi pikërisht. Historikisht ne kemi vuajtur nga kjo gjë dhe për fat keq po e trashëgojmë edhe tek ta breza të rinj. Shikojmë që në shkollë të mesme studentët akoma pa mbaruar edhe vitin e dytë ose të tretë kërkojnë telefonin më të shtrenjtë, mund të jetë 7 plus apo 8, apo nuk e di asun sepse sa janë bërë. Kështu që e kemi këtë lloj problemi, por ajo që tham në fillim, ka familje që e kanë këtë edukat financiare të cilat bëjnë edhe parashikim dhe për të ardhmen e fëmijëve të tyre. Por këto janë ato familje që hyn tek ajo shtresa e mesme që ne tham, që kanë rrogën mbi mesatare. A është e vështirë Viol të kursesh edhe kur ke të ardhura të pakta, le të themi? Është e mundur kjo gjë? Ose si mund të kursehet? Si mund të kursehet? Kjo ecën paralel me standardin e jetesës. Nuk është e vështirë të kursesh kur të ardhurat janë mbi mesataren. Mjafton ajo që ne tham prioritetet, por mjafton edhe të bëhet një lloj balancimi i nevojave reale dhe atyre që ne perceptojmë si nevoja. Sepse shpeshherë janë disa nevoja që në të vërtetë nuk janë reale, mund të bëhet edhe më pak se për atë lloj nevojash, por në të njëjtën kohë të hiqet një sasi edhe pse vogël. Këto janë nevoja të krijuara nga po themi nga reklamat, nga marketingu. Absolutisht. Sepse për shembull njerëzit ndjejnë nevojën që të kenë telefonin më të shtrenjtë. Që s'është një nevojë reale, kjo është një nevojë fiktive, po. Pikërisht, është kjo që njerëzit suggestionohen nga ajo çfarë shikojnë, nga ajo çfarë u serviret atyre. Sidomos mediat, por edhe shoqëria sot e ka bërë të tillë një person që të ndihet ndoshta jo komod me mungesën e këtyre gjërave, pse nuk janë nevoja, por janë thjesht nevoja të krijuara nga një strategji marketingu, të krijuara nga një
target i caktuar, opinion leader që mund të quhet, të cilat këto kompani i kërkojnë këta lloj persona që kanë influencë mbi masën dhe krijojnë këtë si nevojë. Por për të rikthyer edhe pyetjes suaj Aulona, ajo që është e nevojshme, shqiptarët duhet të kuptojnë që nuk duhet të kenë frikë edhe nga pjesa e kredive, sepse sot edhe kjo është një pyetje që donin ta bënin. Sot kemi shqiptarët që kredinë e shikojnë si diçka shumë të rrezikshme, si diçka që i tremb. Ku në të vërtet ajo shumë mirë mund të koordinohet me realitetin e jetesës së tyre, që të kenë mundësi të realizojnë disa projekte të tyre afatgjata ose afatmesme, por duke mos bllokuar sasinë e parave, por që ata kanë hequr më janë ose tentojnë të heqin më janë, por duke përdorur thjesht atë sasinë e bankës, që banka u jep mundësit. Normalisht këtu hyn pasaj interesa. Po le të bëjmë pak konkret, këtu se kjo është interesante. Unë me Olorën po e bënim bisedën dje, dhe pse jo ta bëjmë edhe sot. Pra, këshilla ose debati është me disa njerëz që thonë që më mirë të marrim një kredi dhe të blejmë një shtëpi, edhe të paguajmë, po themi, 50.000 lekë në muaj në vend të 30.000 lekëve qira, e cila shkon dhe nuk kthehet më mbrapa. Po ka dhe ata që thonë, jo, mënyra më mirë është unë nuk dua të lidhem për 30 vjet me një bankë, sikur po martohem me ta, por dua që të jetoj mirë për tani dhe s'lazë mbrapa. Shumë çifte vendosen përpara kësaj dileme që duan të krijojnë familje. Ti çfarë do jepje si një ekspert financiar? Tani kjo është e vërtetë sepse rinia sot po edhe nëse ne do shikojmë edhe në vendet europiane, shumë herë më pak po blihet njerëzit po kërkojnë të blejnë një shtëpi sepse kërkojnë atë fleksibilitetin. Spostohet puna në shtet ose në qytet tjetër, ata duan të jenë të lirë që të spostohen nga kjo. Por në të njëjtën kohë, në momentin që krijohet një familje, ka nevojë kjo familje për një lloj stabiliteti. Dhe mos të harrojmë që pjesa imobiliare, ajo që ne quajmë sot pasuria e patundshme, është ajo që vlera nuk i humbet asnjëherë. Por duhet të bëj një vlerësim logjik. Nëse unë kam mundësinë që ta bëj për 30 vjet, apo ndoshta mund ta shkurtoj për 15 vjet, sa në momentin që interesat që të paguhen për këtë kredi e kalojnë pothuajse 20% që në vetë kredis, atëherë nuk është më aq e vlefshme edhe kredia. Nuk të leverdis të marrësh ato lloj kredie me ato interesa. Kështu që është një ekuilibër që duhet bërë. E mira është një shtëpi, sidomos për çiftet e reja, është e mira ta kenë të krijojnë atë familje, atë folën e tyre, po në të njëjtën kohë duhet edhe ky lloj kujdesi. Unë ndodhem në të njëjtën situatë për veten time. Me tim në shoqen e tani jemi duke krijuar familjen tonë dhe po mendojmë ta blejmë shtëpinë apo mos ta blejmë. Patëm 2-3 muajt e parë që ishim me vrrull do ta blejmë këtë shtëpi, do shkojmë, do kërkojmë, po në të njëjtën kohë frenuam 20 sekondë. Po ta shikojmë njerëz si do eci kjo ekonomia e këtij vendi ose si do eci jetesa në këtë vend, sepse do jetë e favorshme për fëmijët tanë. Pra do të kesh të ardhurat stabil apo jo që të marrësh një hap të tillë, ëh? Absolutisht. Duhet të kesh një të ardhur që të paktën për 15 vitet e ardhshme ty ta garantojnë që ke mundësinë ta shlyesh. Po ti po flet tani kur flet në nivelin personal, je duke folur edhe pak për një fenomen shqiptar. Po patjetër. Që ndoshta nuk do të ndodhte ty diku tjetër ku ka më shumë stabilitet apo po quaj siguri ekonomike, por sepse ti po projekton Shqipërinë dhe mendon si do të shkojë, si do ta ashtu. Absolutisht. Dhe ta shikojmë sot, ti bëjmë një fotografi e Shqipërisë sot, nuk është shumë premtuese diçka e mirë për vendin. Nuk e shikojmë shumë këtë rritjen ekonomike të menjëhershme ose këta të rinj që po vazhdojnë të largohen ende nga vendi të cilët të qëndrojnë të punojnë ta zhvillojnë këtë vend. Kështu që është një situatë ndoshta deri në fund të këtij vitit duhet të marrë një drejtim. Unë në disa shkrime kisha parashikuar që ne gjatë këtij viti mund të kishim edhe një krizë imobiliare duke parë gjithsasinë e këtyre shtëpive që kemi, por pa ndryshuar temën. Jo, edhe kjo është pjesë sepse le të themi që shtëpia është nga ato shpenzime të mëdha që bëjnë shqiptarët sot, apo ne aty fokusohemi, janë ato kreditë që na mbajnë varur pastaj gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës, dhe duket sikur nuk mbaron asnjëherë. Është edhe këtë trëmbë. Ishin dorë nga shumë gjëra tjera pastaj, ashtu është. Po në vetëm pak tek nevoja për arsimim financiar, sepse çfarë vëmë ne re është që studiojmë gjitha lëndët, gjeografinë, biologjinë, anatominë, e kështu me radhë, zoologjinë, po duhesh, por nuk kemi fare trajnim apo pak arsimim mbi financat personale. Si të menaxhosh paratë tua. Edhe kur shkon për financë, shkon të sikur do të punosh në një kompani. Asetet, të ardhurat, të hyrat, amortizimet, gjërat, po jo për diçka shumë të thjeshtë. Konkrete. A mund të bëj diçka në këtë do duhet? Sigurisht, shkollat janë ato të parat që unë besoj se duhet të filloj disa shembuj që
2 vitet e fundit të shkollës 9-vjeçare dhe të vazhdoj pak në gjimnaz në shkollën e lartë. Kjo thjesht për një kulturë personale. Është e mira që qytetarët të kenë një njohuri financiare, të cilët e kanë më të lehtë pastaj të projektojnë edhe të ardhmen ose edhe shpenzimet e tyre. Por përveç kësaj duhet të jenë edhe vetë bankat që duhet të jenë më transparente dhe të informojnë qytetarët për këtë lloj kulture financiare, sepse kemi sot që shkojmë në bankë e thonë interesi ta në shkaq edhe hajde merre vesh se çfarë do të thotë. Edhe qytetarët friksohen nga kjo pjesë, thotë financa shumë e vështirë për të kuptuar. Ku në të vërtetë mjafton vetëm thjesht të dish 2-3 argumentet kryesore. Hyrje daljet, si në çdo lloj kompani dhe në familje e njëjta logjikë është, do hyr rroga në fillim të muajit, do planifikohen gjitha shpenzimet që janë fikse, ato që ne quajmë kosto fikse në biznese, dhe do lihet një lloj sasie e caktuar për ato shpenzimet kostot variabile që janë të paparashikueshme. Dhe do shikohet, a arrim dot në fund të muajit të heqim diçka? Kjo është shumë e thjeshtë për të bërë nga familjet. Problemi është se qoftë edhe nga për dembelizëm, qoftë edhe nga ana e frikës, sepse ndoshta kur i bën ato llogaritë shikojnë që nuk arrin ndoshta të plotësojnë gjitha kërkesat e tyre dhe ndihen një gjendje akti dhe frike. Mund të jetë edhe kjo arsyeja që nuk i bëjnë sot familje shqiptare. Por shkolla është baza kryesore që duhet filloj. Duhet filloj që nga brezat e rinj që të vazhdoj pastaj të trashëgohet edhe në moshat më të thyera. Dhe bankat pastaj është hapi i dytë që duhet të jenë më transparente dhe duhet të kenë një kulturë informuese, jo vetëm thjesht një kulturë reklamuese për ofertat që ato kanë, për shërbimet që japin, por duhet të informojnë çfarë është në të vërtetë. Si banka do bishme për ty, po. Banka jote pak do bishme. Eksakt. Okej, unë kisha edhe një e fundit që jemi në limit. Jemi në limit, po. Sepse jo njerëzit do të thosha këtë që njerëzit din kursejnë, po kursejnë drejt një telefoni të ri. Pra ti kursejnë drejt një pallëje të re, kursejnë drejt diçka dhe në fund fare e shpenzon, jo? Shpesh ndodh që në fillim të muajit merret edhe rroga, okej, kam rrogën, ta blej atë që kisha në mendje atë pallos atë kostume që kisha në fillim, se ndoshta në fund të muajit se dihen ngelen pa lek. Dhe kjo është një nga gabimet kryesore që shpenzohen pa radhitur ato prioritetet. Pra kjo është me sa duket dhe këshilla e parë. Mirë, të pash shumë të interesuar në këtë temë. Duket që je shtylla e shtëpisë, me sa duket ti mban financat familje. Jo, edhe çfarë ne i mbajmë kështu bashkarisht. Jemi akoma tek ajo pjesa që s'jemi ulur me që të bëni llogarit tamam. Mirë, Vjoli, vërtet faleminderit për këto këshilla interesante që na dhe. Faleminderit, ditë mbar. Mirë, shkëputemi për pak, dhe më pas do t'jemi me Erionin me mediat sociale për të mësuar dhe për të parë se çfarë ka aty interesante. Pushim i shkurtër dhe rikthehemi me Dita Jonë. Mas pak. Okej, rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e aty CNN. Tani për mediat sociale. Po, kemi Erionin në studio, i cili na shpjegon, na tregon se për çfarë është folur më tepër. Shumë gjëra që si di dhe ky është kush e di librin e mëson. E mbani me besëdhjesh në klasës aty. Po jo, vërtet sepse ishin kohë të tjera. Që unë kam bërë para të më duket para se Dita kjo vjen shush, jap më i lashtë se mjesha. Unë nuk po flas mirë. Vazhdo. Jo mos fol. Nuk flas. Mirë, për bitemi pak bëhemi serioz. Atëre, për çfarë do të flasim sot? Shikoj që ke hapur faqen e ministrit Leshaj. Kam hapur faqen e ministrit Leshaj dhe jo më kote kam hapur, sepse ky është një postim që ne e sollëm në vëmendje edhe dje, ka të bëjë me policin e arrestuar për një video që ai kishte dërguar një vajzë minorene, një video e cila u gjet në celularin e kësaj vajze, sikurse u përhap në të gjitha mediat, por u bë publike gjithashtu edhe nga ministri Leshaj, që ndër të tjera shkruan të ditën e djeshme: policët nuk janë të Leshajt, por të Shqipërisë. Leshaj identifikohet padyshim me policët që sot arrestuan një pervers, me policët që sakrifikojnë natë ditë duke shërbyer. Pse e solla këtë në vëmendje? Sepse jo më larg se ditën e djeshme, vetë ministri ishte në vendi ku ndodhi ngjarja, në Malsinë e Madhe, dhe atje teksa fliste para mediave, u bëri të ditur edhe gjithë banorëve të zonës që ngjarja që kemi dëgjuar këtë ditë ndoshta nuk është ashtu sikurse është serviruar nga media, por është krejtësisht ndryshe. Madje shkoi dhe më tej duke thënë se nuk ka një denoncim respektiv të një fëmije apo prindërve të një fëmije 15 vjeçare për policin në fjalë. Madje edhe vetë polici ka treguar në polici nga tek hetuesit që ajo video nuk i është dërguar një vajze, është një video që ai e kishte të vetën dhe ai nuk ka ngacmuar një minorene, ka një lidhje jashtëmartësore, por këta janë detaje që nuk na duhen. Kështu është ministri ky që ka shkruar një pervers. Ndaje solla, sepse dje ne e sollëm pikërisht këtë status për të treguar që ministri ju bashkua korit, por njëkohësisht
edhe veprës së policisë me arrestimin e këtij perversi, ndërkohë që dje del dhe thotë që historia nuk është kështu, është ndryshe, nuk ka një denoncim. Tani, o fajne ka policia që tregon për këtë denoncimin, sepse ne nuk e morëm vesh patjetër nga njerëzit e zonës, por e morëm vesh nga policia që u arrestua. Dhe në qoftë se policia arreston pa pasur fakte, kjo është diçka që ministri duhet të jap gjithashtu edhe një përgjigje, besoj. Por në lidhje me çështjen e fjalë, do ndalemi tek një tjetër status, një reagim që ka ardhur nga Ema Andrea në lidhje me këtë, e cili ishte interesant dhe duhej sjell në vëmendjen e publikut, ku shkruan qartë: dini gjithçka e denonconi kur ju intereson. Për viktimat që shtoheshin ndërkohë nuk besoj se ju ka plasur ndonjë puçër. Të gjithë njësoj jeni. Luani ping-pong për interesat tuaja partjake. Ligj, rend dhe drejtësi nuk janë fjalë për të keq përdorur. Nëse na raskapitët zëra në shkretëtirën e Shqipërisë. Kaq jemi. Kjo i thotë të gjitha, është një reagim, do thoja, ka pasur shumë të tilla, por unë doja të sjella vetëm njërin prej tyre në mënyrë që mos të sjellim të gjithë zërat që i referohen. Kësaj ishte më i përmbledhuri dhe më i saktë për sa i takon kësaj çështje edhe ngjarjes. Ne nuk e dim tani se si është e vërteta. Presim gjithmonë nga ministri të dalë e të na tregojë që kjo nuk është një kakofoni e shpërndar nga mediat, nuk është një rast të cilën ne duam ta bëjmë lajm se nuk kemi me çfarë të merremi, por është një lajm që na serviret nga policia dhe duam gjithashtu ta zbardhim e ta çojmë atë deri në fund. Tani cili është qëllimi, nëse mund të të pyesë, kërkoj ndes, po cili është qëllimi i kësaj historie, sepse thuhet që pas ka pasur të tjera video, sipas deputetit Saliani, ky i regjistronte dhe pastaj bënte shantazh. Kështu thuhet, por vetë në polici ka thënë që ato janë videot e mia dhe unë i bëj për shefin tim. Se çfarë po fshihet këtu në këtë rast, ne nuk mund ta themi për sa kohë që nuk kemi fakt konkret. Ai pretendon që nuk ka një të mitur në histori. Ai thotë që unë nuk kam gacmuar një jashtëmartesore, por që kam një marrëdhënie jashtëmartesore, por jo me të mitur. Me të cilën ai po mbrohet, pra sepse deri tani personi që ka denoncuar nuk është identifikuar dhe nuk dihet nëse janë vërtet, le të themi, prindrit e një të miture, sepse ata nuk kanë pranuar të denoncohen, kështu që këtu është pak a shumë edhe këtu ka ngecur gjithë kjo histori, sepse ka ata që thonë që ata nuk duan një vizitë nga RTV-ja në shtëpi. Elisa Spiropali. Na edhe po fshin. Kështu që ministri e shtetit ndoshta duhet të bëj hapin e radhës për të nxjerrë të vërtetën në shesh. Mirë. Do kalojmë tek një tjetër çështje. Kemi sjellë në vëmendje këto ditë mos dënimin me burgim të përjetshëm. Faktikisht 4 heqje dënimesh të përjetshme për drejtandajtin që u përcoll në lajme që prej së dielës, por njëkohësisht edhe çështja Tahiri që tani më është e bllokuar, mirë po prokuroria e krimeve të rënda ka kohë deri me datë 10 mars për të dalë në një konkluzion. Ish kryeministri Sali Berisha i është referuar dje nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook, duke shkruar ndër të tjera një goditje tjetër e rëndë e procesit të hapjes së negociatave dhe i përmend këto 2 raste, duke thënë që ky shkurtimi i dënimit nga burgimi përjetshëm në 25 vite, prej së cilave 10 tani më janë bërë në paraburgim, por njëkohësisht edhe zvarritja e çështjes Tahiri, i cili me sa duket sipas ish kryeministrit ban peng kryeministrin Edi Rama për të mos dhënë një verdikt edhe një dënim për sa i takon dyshimeve për bashkëpunim me narkotrafikun. Janë këto 2 gjëra thot për të cilat Europa nuk është e kënaqur dhe për të cilat ndër të tjera shkruan duke dënuar me ashpërsinë më të madhe këtë akt kriminal. Ju bëj thirrje shqiptarëve të marrin në dorë fatet e integrimit të tyre në Bashkimin Evropian dhe të hedhin sa më parë kalpsirën që po bllokon ata. Ky ishte statusi. Ne do të hidhemi tani tek një tjetër çështje, është një lajm i orëve të fundit të ditës së dieshme. Petrit Vasili, Lëvizje Socialiste për Integrim, ka shkruar në rrjetin social Facebook se kryeministri Rama po bëhet gati për një tjetër taks shtesë për sa i përket karburanteve në Shqipëri. Ju kujtojmë që deri për momentin taksa e karburantit shkon diku në 110 lek duke shtuar për litër, duke shtuar kësaj dhe pjesën e karburantit që shkon deri në 170 që është goxha e rëndë për buxhetin shqiptar, duke pasur parasysh që le të themi lavdi Zotit për 1 janarit paga minimale shkoi 26.000 lekë kur ishte 22 e diçka, kështu që duhet i bëjmë vetë llogarit, pavarësisht faktit pastaj nëse ne jemi të prirur të përdorim makinën për çdo gjë apo jo për çdo gjë. Por kjo është tjetër gjë sepse bazohet tek interesat vetjake. Ti do e paguash, buxheti është i joti, portofoli që cënon. Te kursimet pastaj nuk hym se të bëjmë çdo. Ndër të tjera, Vasili shkrua në Facebook, Edi Rama shtoi edhe një taks të re për karburantët, një hajdutëri të re që na shtoi, na vodhi prap.
Dhe ka të drejtë Edi thot, se ai vetëm program për të vjedhur ka. Këtu i referohet edhe programit qeverisës të opozitës, e cila ndër të tjera thot, opozita ka alternativë ulje me 30 lekë të çmimit të karburanteve. Por në fund të statusit të tij në rrjetin social Facebook, ai kujton kryeministrit se jo të gjithë janë të përjetshëm, teksa shkruan, po kush është ai budalla Moraman që të ka bindur se do të rrosh 400 vjet. Mirë. Këtu mbyllet edhe statusi i Petrit Vasilit për këtë çështje, rritjen e taksës së karburanteve, të shohim se çfarë do të ndodhë në ditët në vijim, kemi përpara ditën e nesërme dhe parlamentit. Ishte më fort, Sikurse e ka zakon, sepse ai nuk ja, po ndoshta na kanë ndjekur për këtë çështje e përdorimit të fjalëve dhe leksikut të shqipës për çfarë i takon sëmundjeve mendore. Mirë, edhe lexuesit kanë përshtypjen që e vlerësojnë, kur është e pangarkuar me fjalë të rënda e panevojshme. Patjetër që po. Do ndalemi tek një tjetër lajm, jo më larg se ditën e dieshme u përfol dhe u akuzua faktikisht nga Partia Demokratike një veprim i të emëruarit nga ana e kryeministrit për Ministrinë e Evropës dhe Punët e Jashtme Gen Cakaj dhe flamujve që janë përdorur nga Ministria e Jashtme që ishin flamuj me shqiponjën e bardhë. Dhe kjo karikaturë e KPG-ut e përcjell në rrjetet sociale nga ish kryeministri Sali Berisha, lë shumë për të kuptuar se çfarë ndodh praktikisht me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë, ndërkohë që ish kryeministri shkruan për foto respektive argatët dhe qirakët e kanë me shqiponjën. Nuk mund të shtojmë asgjë kësaj, por do lëm pas lajmet e politikës, zullumet e politikës, për t'ju sjellë në vëmendje një video që ndoshta do na pëlqejë. Keni parasysh ata akullore bërësit dhe akullore shitësit që luajnë me konat e akulloreve? Por ja çfarë ndodh dhe se si reagon një fëmijë në njërin prej tyre. Ju lutem regjis ta vër në lueti. Po. Fëmia acarohet kur ai merr akulloren. Shkon pas tatit, bëhet gati për luftë. Dhe shikoni pak tani qëndrimin që do mbaj. Gati. Shkon për të marrë akulloren, ai i thotë që ke diçka tek kpuci. Dhe ai e mashtron sërish. Dhe tani më e pat fytyrën se sa i acaruar ishte. Mirë, magjia me akulloren. Mbyllëm me këtë. Nuk kam asgjë. Duhet ta servirësh të tjera si këto her pas here sepse kemi nevojë. Kemi ditë plot përpara. Bazës të gjitha këtyre lajmeve nga politika që duhet. Faleminderit Erion. Faleminderit Erion për gjithçka që na ofrove edhe nga rrjetet sociale sot në mëngjesim. Do të marrim ndërprerje shumë të shkurtër. Kemi Kristin dhe Tajën tani për të bërë edhe sportin dhe pastaj edhe motin. Kështu që do të lidhemi edhe një herë tjetër me redaksin e A2CNN, seksionin e sportit atje për të marrë vesh se cilat janë disa prej ngjarjeve që Kristi ka përsëritur. Sigurisht ka ngjarje nga NBA, kështu që me sa duket është edhe fusha më preferuar e Kristit paktën le të themi këto lojrat me dorë, apo jo Kristi, kam gabim jo? Është vërtet, është sektori i preferuar, do të flasim jo vetëm për futboll, do të shohim se çfarë ndodh në NBA. Oklahoma është vërtet e frikshme, u vhequr nga një super Russell Westbrook, i cili është futur në historinë e basketbollit amerikan me 10 triple-double radhazi, që do thot pik asis dhe pritje në tabelë. Thunder mundën 120-111 Portland dhe regjistrojnë fitoren e 4 radhazi. Në përfundim të ndeshjes, 30 vjeçari i dhuroi atleten e tij një djaloshi të pranishëm në shkallët e stadiumit, ndërsa lumturia e këtij të fundit ishte e pamas. Mirë, pamjet nga stërvitjet e sportistes Sofia Gomez kanë bërë xhiron e botës në pak minuta. Zhytësja kolumbiane ka postuar një video në profilin e saj në Instagram, duke ecur në një thellësi prej 20 metrash thellësi me një gur me peshë të madhe në duar. Pamjet spektakolare vijnë nga ujërat e Republikës Dominikane. Programi El Golazo de la Mañana ka rikrijuar me video golin e parë të shënuar në historinë e La Liga Spanjolle. Në një realizim kinematografik për në nder të 90 vjetorit të krijimit të kampionatit, goli u shënua në 10 shkurtin e vitit 1929 në stadiumin Sarria të Barcelonës. Gjatë ndeshjes Espanyol Real Union e fituar 3-2 nga vendasit. Rrjeta u realizua nga futbollisti spanjollit José Titus Prat. Mirë, do të flasim tani edhe për Formula 1. Skuderia Renault ka prezantuar RS19, makinën e tyre më të re me të cilën do të jenë në kërkim të podiumeve në botërorin 2019. Drejtuesit e skuadrës kanë pritshmëri të mëdha këtë sezon, nisur nga ardhja e Daniel Ricciardos
që do të garojë për ngjyrat verdhezi së bashku me Nico Hülkenberg. Australiani do të zvendësojë Carlos Sainz në një vend shenere Renault. Skuderia franceze u pozicionua në vendin e 4 në renditjen përfundimtare të botërorit që lan pas. Mirë ka qenë gjithçka sa i përket arenës sportive këtu në Dita Jonë, linja për ju Blenda Olona, ne do të shihemi nesër. Faleminderit Kris për informacionet. Mirë, to ishin të fundit pra që morëm vesh nga sporti edhe për ditën e sotme. Faleminderit Kris Martiros për gjithçka që na ofroi. Do të takojmë edhe një herë tani por janë për të marrë vesh disa prej fenomeneve të përmbledhura pra për motin sot mbi territorin shqiptar dhe të Evropës. Po, është informacione që i duhet të shikuesve përpara se të dalin nga shtëpi. Po, në fakt neve këto ditë që ka qenë dhe do të jetë shumë ftohtë, nuk kemi përgatitur asgjë ekstra, vijojmë të përsërisim për të gjithë ato që nuk na kanë ndikur deri në këto momente, kushtet e motit për territorin shqiptar dhe shkurtimisht për rajonin. Shqipëria sot dominohet nga moti i kthjellët, por i ftohtë. Era do të jetë her pas here problematike sepse do frymë mesatare dhe shpesh herë fort. Verlindore dhe shumë e ftohtë, ndërkohë temperaturat në territorin shqiptar sot në mëngjes janë ulur me 3 gradë, rënja në fakt me gjithë kthjellimet do të vijojë edhe në orën e mesditës, presim që maksimumi në zonat malore të variojë. Pra në mëngjes janë luhatur nga -7 në -4-5 në Juglindje dhe nga 0 në 3 gradë në zonat e ultërësirës dhe deri 4.5 apo 5 gradë në vijën bregdetare, mesdita. Me gjithë kthjellimet nuk sjell më shumë se sa 3 gradë Celsius maksimumi që pritet sot në zonat malore, pra sigurisht nga 0 deri në 3 gradë, këtu variojnë vlerat e mesditës në zonat malore dhe në zonën e ulët dhe bregdet jo më shumë se sa 12 gradë Celsius. Me gjithë kthjellimet që domethënë dielli shkëlqen, por kjo masa ajrore verlindore domethënë bën këtë që të jetë një diell që shkëlqen, por kur e shikon nga brenda shumë këndshëm. Ama kur je në ambient të hapur e ndjen se sa ftohtë është. Edhe ka kaluar në sera. Në fakt edhe Kosova pak a shumë sot në orët e para të ditës deri nga ora 10-11 rrezikohet nga rreshtë të pakta dëbore në ekstremet veri dhe jug, më pas kthjellime dhe vranësira. Temperaturat në Kosovë mund të ketë vetëm në një zonë të veçantë diku nga Gjakova dhe deri në Prizren, ky rajon mund të ketë 0 apo 1 gradë në mesditë, por mbetet gjatë gjithë 24 orëshit në vlera negative. Dakor. Shkëlqyshëm, shumë faleminderit Tanja për gjithë informacionin lidhur me motin që morëm edhe për ditën e sotme këtu në Dita Jonë. Tani do ta marrim atë ndërprerje, por do t'ju lëm me disa prej imazheve të përzgjedhura që fotoreporter në të mbar botën shkrepën gjatë ditës djeshme. Këto janë fotot e ditës. Sot ka qenë një ditë ku në Dita Jonë kemi folur vazhdimisht për ekonominë personale, për ekonominë e vendit, për paraqikimet
financiare dhe ekonomike për të ardhmen, por siç kemi bërë edhe në javën e kaluar, ne duam të flasim pak edhe me të rinj dhe të reja që konkretisht mundohen të nxisin veten e tyre dhe sipërmarrje të reja, në mënyrë që të arrin diçka edhe të bëjnë një biznes apo të punësohen apo vetë punësohen. Sot ne kemi bashkë me ne këtu në studio Nerada Kullën, e cila vjen nga një dyqan që quhet Marigo Shop dhe ndodhet ku? Në Durrës, në qendër të Durrësit. Do të tregosh pak për historinë e dyqanit tënd, se çfarë ishte aty dhe si të lindi kjo ide? Okej, unë ka 8 vite që jetoj në qytetin e Durrësit, nuk jam me origjinë nga Durrësi, por duke jetuar në Durrës dhe duke parë që është një qytet bregdetar dhe turistik, dhe duke parë numrin e madh të turistëve që vinin, thash, është një ide e bukur të bësh një dyqan me suvenire. Dyqani Marigo, emri është vendosur si Marigo Posios, Marigoja që qëndisi flamuri, dhe përmban suvenire dhe produkte made in Albania. Nga më të ndryshme të marrë nga produkte që futen te suveniret, produkte të marrë nga artizanët shqiptar, produkte që unë i kam bërë vetë me dizajner, enkas për dyqanin tim. Po para kësaj kishe ti ndonjë lidhje me, po themi, tregtinë, me... Jo, unë kam studiuar për drejtësi. Kam mbaruar fakultetin e drejtësisë, jam licencuar si avokate, por vi nga një familje që gjithmonë ka pas si burim të artash biznesin e vogël. Pra, kishe tentuar më përpara në profesion, se duke qenë se... Jo, unë kam ndihmuar familjen time, por nuk është se kisha tentuar. Thjesht u informova nëpërmjet internetit, te programi vetë punësimit. Kisha pak eksperiencë, duke thënë që kisha vi nga një familje që ka pas gjithmonë biznesin e vogël. Aplikova aty me idenë time, rezultoi që ishte fituese te programi. Përveç ndihmës ekonomike, ti merr edhe konsulencë juridike, merr edhe konsulencë financiare, merr edhe konsulencë se si ti të bësh një marketing, edhe është mjaft e rëndësishme kjo. Kish një program i Kombeve të Bashkuara që ndihmon të rinj që të ngrejnë biznese të cilat mund të çojnë në punësimin e tyre. Po, trego pak, cilat ishin disa prej gjërave që ti nuk i prisje dhe që ndodhen në këtë aventurë, po e quaj, sepse fillimisht kjo nis si diçka që ka dhe rrisjet e veta, kishe dilemat e tua, nëse njerëz na shohin në këto momente, apo të rinë që e kanë ata një ide, çfarë do të thoshe ti aty? Unë kisha një ide, por ishte frika ajo që më mbante që mos ta realizoja këtë ide, dhe kur erdhi programi i vetë punësimit, ajo duke të dhënë ndihmën ekonomike, duke të dhënë ty çfarë do lloj ndihme që ti kërkoje, ishte një hap, domethënë që të shtynte drejt realizimit të idesë. Dhe pse zgjodhe pikërisht këtë formë të bërit biznes? Pikërisht me këto suvenire që ti sapo na the. Përse pikërisht atë? Dhe jo diçka tjetër? Po, duke qenë se unë tash jetoj në qytetin e Durrësit dhe numri turistëve është shumë i madh atje, mendoj që në atë qytet kjo ishte një ide mjaft e mirë. Dhe si ka rezultuar deri tani? Unë jam dekoruar edhe nga kombet e bashkuar si biznesi, si biznesi më i suksesshëm, jam mjaft e... Unë jam e kënaqur, faleminderit. Le të themi mund të jetë ky suksesi i parë deri diku në tërë këtë veprimtarisë tënde të vogël? Po, pse jo? Po gjithashtu unë them që industria e turizmit është një industri që po rritet jashtë masës dhe do t'i ftoja të gjithë të rinj që t'japin prioritet, pavarësisht degës që kanë studiuar. Nuk është të thënë që gjithmonë të mbarosh një fakultet dhe ti të nisesh ose vetëm në atë drejtim, ti mund të bësh dhe diçka tjetër. Po sepse disa njerëz e shikojnë ndrimin e drejtimit si humbje kohe, u duket sikur shkuan në shkollë kot për, po themi, në rastin tënd për juridik 4 vjet dhe ngurojnë pra që ta bëjnë atë hapin pikërisht për këtë humbje. Të perceptuar. Shumë të rinë kanë këtë që kur ju ofrohet një punë thotë jo sepse un kam mbaruar një degë tjetër dhe nuk mund ta bëj ose nuk është në profilin tim. Unë them që çdo punë duhet pranuar se ti merr një eksperiencë. Cilat kanë qenë vështirësitë? Se deri tani natyrisht është gjë e bukur edhe të ka ecur relativisht mirë apo jo? Po vështirësitë që ke hasur, cilat kanë qenë? Në fillim kur përveç se frikës unë kisha kriju një plan dhe kisha kriju shumë ide se si ta realizoja. Disa nga ide që unë nuk i mendoja që të kishin sukses, ato kishin shumë sukses, ndërsa disa ide të tjera. Për shembull, na trego diçka. Për shembull, kur unë futa produktet handmade të punuara me dorë, ato kishin shumë sukses. Unë mora disa foto të vjetra të qytetit të Durrësit që i pikturova me profesionistë, nuk kishin fare sukses, më dështuan totalisht që unë i preferoja jashtë masë, më pëlqenin, por ishte tregu ai që po preferonin gjërat handmade, po pra gjërat e bëra me dorë, gjërat artizanale. Si do të ndaleshin këtu edhe në marrëdhënien që ti ke me, po themi, sepse kjo shkon zinxhir, ti shet produkte, po ato produkte i bën dikush
dhe po themi ka produkte turizmi apo suvenirë që vinë nga Kina, po ka produkte që janë lokale, janë realisht autoktone. Unë dua të ndalem këtu. Dyqani im është një dyqan mjaft i bukur dhe pëlqen nga turistat dhe nga shqiptarët. Për arsye se unë kam karakterizuar, kam ndarë në pjesë suvenire që vinë nga Kina, që janë dhe në vendet të tjera. Kemi suvenire që unë e marr nga artizanët shqiptar, që i punojnë, kemi mjaft produkte të mira, gjithashtu unë kam dhe më të kërkuara, kam përshtypjen këto që janë më të kërkuara, artizanale dhe shqiptare. Shqiptare, gjithashtu unë tashmë me artizanët kam lidhë dhe lidhje që u kërkoj gjëra të veçanta për qytetin e Durrësit, sepse unë aktivitetin e ushtrisë në Durrës, gjithashtu unë kam futur në dyqanin tim produktet e konsumit handmade që janë mjaft të preferuara, duke përfshirë verën, glikot, reçelin, rakin që janë made in Albania dhe cilësi shumë e mirë. Ku i gjen? Nga kush i merr produktet? Po themi për glikot, për rakin, për këto. I marr nga furnitorët shqiptar që kanë produkte shqiptare. Të gjitha janë handmade, duke përfshirë vaj në ullirit. Po shikojmë edhe në ekran ndërkohë disa prej fotove që janë nga dyqani, kam përshtypjen këto janë nga Facebooku i dyqanit. Edhe një lahut. Lahuta, sepse lahuta që edhe në lajme muajt e fundit vitit kaluar, kur u bë sherrri i madh dhe kujt i përket lahuta. Kujt i përket dhe unë do të them që qeleshja dhe çiftelia janë dy suvenirë. Çiftelia se tash lahuta po. Janë dy suvenirë që pëlqejnë mjaft nga të huajt. Madje kur vin turistat gjithmonë thënë kur shohin qeleshën, mund ta bëjmë një foto, unë them patjetër. Edhe gratë vendosin se nuk e din, unë them tamam tipike është për meshkujt dhe pastaj fillojnë të qeshin. Qartë. Po janë vetëm të huajt ata që vinë dhe interesohen për suvenire nga Shqipëria? Ka shqiptarë të cilët duan të kenë objekte të tilla në shtëpitë e tyre? Edhe shqiptarët i preferojnë jashtë mas ato që jetojnë jashtë shtetit, madje këtë vit në Shqipëri ka pas mjaft italian dhe italianët e preferojnë shumë flamurin edhe simbolet e flamurit. Pastaj kanë ardhur shqiptarët dhe ka thënë, të ketë italiani flamurin tim dhe mos ta kem unë, më jep një flamur të madh të bukur. Kështu që i nati të shtoft, po themi në atë rast. Po jemi në fund, po do të bëj edhe këtë pyetje. Si del? Sigurisht pa detajet konkret, po le ta themi këtë gjë që kjo mund të jetë një mënyrë për të jetuar në mënyrë dinjitoze, është një punë dinjitoze që siguron ty të ardhurat që ti ke nevojë për të ecur përpara, po themi. Na trego pak për këtë pra, pjesën ekonomike të gjës. Në fillim kur unë mbarova fakultetin, prisja që të filloja një punë dhe të isha rrogtare, të kisha kohë, por tani që unë kam hap biznesin tim dhe kam punën time, punoj në pothuajse çdo ditë, kam orar me të zgjatur, vjen fund që ana ekonomike është mjaft e rëndësishme dhe jam e kënaqur dhe them mirë që nuk gjeta një punë, po përfundova të hap biznesin tim. Pra gjithçka që ti bëri mund të themi që ja vleti apo. Sa mirë që nuk gjeta një punë. Sa mirë që nuk gjeta një punë sepse kam biznesin tim. Pra tani në këtë moment në cilën fazi të gjithë kësaj gjëje që ti ke marrë përsipër? Jam ka 2 vjet që ushtroj këtë aktivitet. Kur e hapa në fillim thoja vetëm ta hap këtë biznes është shumë e rëndësishme. Mbasi e hapa biznesin, më hype ajo, e di nuk qen ka vështirë të hapish një biznes, qen ka vështirë ta mbash këtë biznes. Pasi e mban këtë biznes thua, po pse mos ta hap dhe një tjetër? Pra ti tani e shikon veten më shumë si avokate apo si përmarrëse? Nuk e di, po si përmarrëse më duket më mirë. Nuk them se shkolla është e rëndësishme për çdo patjetër. Megjithatë kishte shembull i mirë me një ide shumë të thjeshtë. Prandaj kemi sjellë, sepse në fundit nuk është një ide që se kemi dëgjuar më përpara, sepse dyqani suvenirësh ka, por është një vajzë e cila kështu në mënyrë të thjeshtë, pa pretendime shumë të mëdha, pak nga pak, po ka filluar të krijojë diçka interesante në qytetin e saj dhe me sa duket pse jo. Quhet Marigo Shop, pra, është një dyqan suvenirësh. Marigoja që qëndisi flamurin. Edhe me konotacionin po themi historik edhe abdetar. Shumë faleminderit. Nerada Kulla. Mirë. Dakor, ishte ky një shembull që donim ta sillnim në qendrën të vëmendjes tuaj, pra shembull pozitiv. Unë mendoj që është mirë ta mbyllim këtu emisionin, sepse edhe koha është drejt mbarimit, do të jetë Alba Lishani si gjithmonë si çdo ditë me editarin, pra jemi në limit. Kemi kaluar pak. Kështu që i kalojmë linjën asaj dhe më pas ju lëm si përherë si çdo ditë takimin ton në orën 7 në A2CNN me Dita Jonë. Ka asgjë për të thuar? Jo, kthehemi nesër. Unë po dëgjoja isha si muzikë zëri yt dhe ishte bob. Ditë mbar, mirupafshim, di shumë mirë se është ftohtë jashtë edhe pse ka dje.